Mirëmbrëma miq, mirëmbrëma të gjithëve që po na ndiqni. Jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë të emisionit Erudita. Jemi në studion e televizionit Rëzafa. Ky është emisioni 93 Erudita. Sonte kam kënaqësi që në këtë transmetim të drejtë për drejtë unë të kem në studio dy zonja të qytetit të Shkodrës, përkatësisht të dy kampeve të ndryshme politike. Kam kënaqësinë se sonte të kem në studio zonjën Mimoza Hafizi, po e filloi nga e djathta. Me që jeni ullin nga djathta ime dhe zonjen Voltana Ademi. Ullin falenderoj shumë që pranut ftesën dhe një farë mënyre të pranoni që të bëjmë këtë diskutim përball njëra tjetrës për të njëjtat gjëra, por për modelet të ndryshme të këndvështrimit, sepse ju përfaqësoni dy forca të ndryshme politike. E për këtë unë kam kënaqësi që jeni në studio. Me sa kam informacion në mediat lokale të Shkodrës, ka disa vite që nuk është realizuar një përballje, edhe un kam kënaqësi për këtë, po kënaqësia tjetër është fakti që jeni dy zonja. Domethënë jeni dy modele që jeni sonte në studio. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Po filloj unë se jam më e madhe ndryshe. Faleminderit për ftesën, edhe un kam shumë kënaqësi e para që pas një pauze qysh na fushata elektorale kishim kohë që s'kemi komunikuar me popullin tonë të Shkodrës në përmjet medias lokale. Së dyti që jam me zonjën Voltana, në fakt, si që kemi diskutuar, së u bë disa javë që diskutojmë për këtë emision, ne jemi në fakt tre zonja deputete në qarkun e Shkodrës, edhe unë kam dashur shumë që të ishin të trija sot prezente, por zonja Topalli kam përshtypjen që nuk jesh përgjigjur ftesës. Unë kam shumë kënaqësi që kam përballë Voltanën. Jemi të dyja zonja me eksperiencë të parë në parlamentin shqiptar. Faleminderit që na bashkut ju, se në parlament edhe nuk shihemi shpesh nga që jemi në komisione të ndryshme. Që ta dini, jeta parlamentare kryesisht organizohet nëpërmjet komisionesh. Unë jam në komisionin e arsim medias, Voltana është në veprimtarit prodhuese. Në seancat parlamentare dhe shihemi, po ja shpesh. Kështu që kjo është një hap i parë që ne të shihemi dhe të bisedojmë bashkarisht këtu. Okej, okay, duhet të jem korrekt me pjesën e zonjës Topalli, në aspektin tim personal që ka pasur një ftesë në parim, por jo një ftesë enkas për këtë, për cilën unë prita që ta konfirmojnë në parim, pastaj të flisim një terma konkret për këtë diskutim. E ndjet nevojshme ta diskutoj për të mos marrë përgjësi më të mëdha se sa kaq. Për mua është kënaqësi absolutisht. Në fakt unë kam pas rastin të jem këtu prezente, ndoshta edhe për shkak se ndonjë intervistë apo ndonjë reagim apo në bashkëbisedim edhe me gazetarët. Në fakt emisioni jon sonte është ndryshe. Për shkak se është konceptu ndryshe, për shkak se mendoj që do të japim një vlerë tjetër për sa kohë që në mënyrë të rregull, transparente, korrekte, në respekt të bindjeve tona pa diskutim, por në respekt asaj që presin qytetarët prej nesh. Diskutimi do të jetë konstruktiv dhe mendoj që kjo është ajo vlerë e shtuar që ne sjellim në emisionin e sot, e kësaj darke. Unë ju falenderoj shumë, besoj që pa diskutim do të jetë kontribut të dyjave ne, por gjithë deputetëve të Shkodrës, që në mënyrë të tillë të përçojmë atë çfarë ne mendojmë, duke ndërtu në mënyrë konstruktive të ardhmen e qytetit, por edhe të kombiton të vendit tonë. Okej, okay, miqtë dashur, të gjithë ju që po na ndiqni, mund të dërgoni mesazhet në numrin që është i anonçuar në ekran, dhe unë gjatë gjithë bisedës mund t'i përzgjedh ato, qoftë pyetje, qoftë komente, mbi gjithë ato që ne do flasim këtu në studio. Njëkohësisht, emisioni mund të ndiqet edhe për të Shkodrës, për gjithë ato që kanë interes në përmjet platformës Abkomit, që ndiqet në të gjitha qytetet e Shqipërisë është Abkomi. Po ashtu në përmjet platformës Alfa Kabel dhe njëkohësisht në live stream duke klikuar në rozafa.tv, në përmjet opcioni që të ofron live streami mund shikohet në të gjithë botën. Zonja Fizi, ju keni zhvilluar një fushat intensive si parti, njëkohësisht edhe zonja Ademi së bashku me Partinë Demokratike. Po kam një pyetje shumë të thjeshtë, cilat janë bresat kryesore, pa hyrë tek termat konkret për cilat ne do flasim e pas dhe do diskutojmë, po më intereson shkurtimisht të di për mbresat kryesore gjatë fushatës e 23 qershorit. Unë fushatën e 23 qershorit, si çdo kandidat për deputet, e kam përjetuar me shumë intensitet, edhe me
pata edhe një nostalgji të kthimit në Shkodër, sepse siç e dini un jam binë rrit në Shkodër, por pastaj jeta e bëri që të largohem me studime, studime pas universitare, jeta shkencore në Tiranë, kështu që lidhet me Shkodrën i kam pas të vazhdueshme, por jo aq intensive sigurisht gjatë fushatës. Pra, kjo fushat më bëri që të rikthehem 100% në Shkodër dhe un ruj një kujtim shumë të bukur nga ajo periudhë kontaktesh me njerëzit ku un riktheva Shkodrën në mendjen edhe në jetën time. Okay, e njëjta pyetje. Në fakt çfarë ishte veçantë që un ajo që mund të them kisha në ndryshimi i kësaj fushate në ndryshim nga gjitha fushatet e tjera, pa mua personalisht, është angazhimi drejt për drejt në kuptimin e angazhimit personal dhe të përballjes direkte. Kjo ka qenë ajo e reja. Në fushata unë kam marrë pjesë në mënyrë aktive duke luajtur të gjitha rolet në fakt që ka një fushatë elektorale, komisioneri thjesht apo në përçimin e mesazhit apo zëdhënës i mesazheve gjatë ditës apo gjatë fushatës të partisë që përfaqësoj, kam qenë kryetare bashkie dhe kam pas rastin të kem një eksperiencë të mirë për sa i përket hartimit të platformës që ka lidhje sidomos me digitalizimin e të dhënave që ka lidhje me zgjallësit. Kjo ka qenë një eksperiencë shumë e mirë e imja. Normalisht kam qenë aktiviste e mirë, mendoj, por kjo ka qenë ndryshe për sa kohë që duke qenë vetë kandidate për deputete, është diçka tjetër, është njësi tjetër, është përgjegjësi tjetër, është përballje tjetër, është forcë tjetër. Është diçka jep nga shpirti, ja, shpirti jot ndryshe jepesh në fushatën që në një farë mënyre për cilën kandidon vetë. Kjo ka qenë ndryshme. Okej. Okay. Ju jeni deputete për herë të parë, zonja Fizi. Çfarë do thotë ti jesh deputete e Shkodrës? Ja jemi për herë të parë. Po, po. Ja jemi për herë të parë. Çfarë do thotë ti jesh deputete e Shkodrës? Në fakt është një pyetje që edhe ne unë pa realizoj ditë mas dite, së pari që do thot ish deputete. Të ish deputete do të thot realizosht ekuilibrin me jetën parlamentare, që do thot me seancat parlamentare, ku kalojnë ligje të cilat shpesherë nuk i përkasin profesionit tëndë me cilat ke kaluar jetën, por i përkasin profesioneve të ndryshme, kryesisht janë të fushës juridike, do të ambientohesh, do t'i kuptosh ata, dhe do mundohesh që ti shofër si ligje që i kanë ardhur aty për të përmirësuar jetën e qytetarëve dhe për të avancuar Shqipërinë në drejtim të zhvillimit ekonomik, demokratik, social e tjerë. Është pjesa e komisioneve që është shumë e profesionalizuar, unë tash bëj pjesë në Komisionin e Arsimit Medias, këtu jam në ambientin tim, sepse dhe kolegët janë kolegë të fushës time, vinë ligje të fushës time, kryesisht arsimi, kulturën që e njof, media që po e njof, dhe pastaj është pjesa tjetër shumë rëndësishme që është lidhja me elektoratin, me Shkodrën. Nuk e di në qose do të kemë mundësi edhe një moment tjetër gjatë këti emisioni të flasë për lidhjet me elektoratin e Shkodrës. Po, unë kam mundat... në fakt në fund okay. disa pyetje konkrete që lokalizohet tek Shkodra. Të kam shumë të rëndësishme desha të kaloj disa mesazhe, po, për lidhjen me elektoratin, po ndoshta do dalin gjatë emisionit. Po, do dalin patjetër në fund sepse janë disa pyetje konkrete mbi terma lokal. Të themi pak a shumë edhe një të pyetje, do më thanë, edhe ju, si zonja Fizini, për herë parë. Është eksperiencë ndryshme në nivel kombëtar, krahasuar me eksperiencën time në parlamentin e qytetit. Ajo çfarë është e rëndësishme për një deputet, duke komplementu atë çfarë zonja Fizi tha, është pikrisht kjo lidhja që duhet dhe përgjithësia në përfaqësimin e qytetarëve të Shkodrës dhe me përgjithësinë kuptohet fakti se sa ne do mundohemi, përpiqemi që përmes diskutimit ton apo përmes debatit ton apo përmes votës ton të influencojmë direkt të përfaqësojmë vullnetin e tyre në parlament. Mendoj që kjo është ajo thelbi i qëndrueshëm i të qenuri deputet, pa diskutim përmes kontributit si në komisione, pa diskutim që është profili teknik ku ne në një farë mënyre punojmë për përmirësimin e legjislacionit, akteve normative apo rregullatore,
por edhe përmes diskutimeve në parlament që në fakt përveç rasteve është një hapësirë mirë për të diskutuar edhe për çështje të tjera që kanë lidhje me çështje lokale apo me problematika lokale të rajonit e më radh, që një farë mënyrë është një mundësi për ta bërë ato publike në seancë. Ju jeni deputete e partisë në pushtet, zonja Fizik. Si e shihni trendin e vazhdimit të bashkëpunimit me deputetet e opozitës të Shkodrës, dhe më thanë deputete e partisë demokratike të Shkodrës, për Shkodrën kërësisht, a nivel përgjishëm po, për Shkodrën më interesan me tepër. Po, unë mund të them njëherë që në rang kombëtar, marrëdhëniet majorancë opozitë kanë ndryshuar rënjësisht, ju e shihni se si parlamenti jonë funksionon krejt ndrysha aktualisht nga parlamenti i kaluar që ka qenë shumë konfliktuar dhe ka qenë tepër i kritikushëm nga pikpamja e drejtimit, nga pikpamja një farë arrogance, më falni se arrogance që majoranca atëhershme ushtonte mi opozitën atëhershme. Tashi gjithçka shkon shumë mirë nga pikpamja organizimit, nga pikpamja respektit, sigurisht që debati majorancë opozitë është ai që mban gjalljetën demokratike. Në pikpamjen lokale besoj se ky është kontakti i parë serioz që po bëhet. Është shumë i nevojshëm, mendoj. Edhe në rang qarku duhet patjetër të ketë bashkëbisedim midis majorancës dhe opozitës për gjitha problematikat që ka, ndoshta gjatë emisionit mund të shtrohen në formë pyetje përgjigjesh. Do të ishte shumë mirë që të gjejmë një mënyrë që ta realizojmë këtë komunikim, jo vetëm nëpërmjet medias, siç po bëhet sonte, por edhe në forma të tjera. Në parlament është pak e vështirë që të lokalizohesh dhe të mlidhet grupi qarku i Shkodrës, por shembull dhe diskutojmë për problemet e Shkodrës. Në parlament përgjithsisht trajtojnë problemet kombëtare. Ne duhet gjejmë diçka, ndoshta edhe nëpërmjet mekanizmave të pushtetit lokal, prefektura, bashkia e tjerë, që të realizohet ky bashkëpunim midis majorancës dhe opozitës që është i domosdoshëm edhe për mbarvajtjen e qeverisjes në rang qarku. Sonja Demi, ju shihni mundësi bashkëpunimi në këtë kontekst? Unë nuk kam fakt njëtin mendim me atë që kam thënë. Po shumë që s'mbani se një farë mënyrë s'do të ishte përballje dhe gjithë njerëzit do ishin njësoj. Pjesërisht, nuk jam radikale absolutisht. Do të ndaj në dy pjesë. Atëherë, parlamenti funksionon në bazë të një rregullore dhe një bazë të një mënyre se si duhet funksionojë. Dhe normalisht të gjithë pozitë dhe opozitë, pozitë dikushme dhe opozitë dikushme kanë rënë dakord për miratimin e asaj rregullore që një farë mënyrë ka pasur një vullnet politik konsensual të gjitha palëve. Dhe është pranuar dhe kjo pa diskutim ka ardhur si një rrjedhoi, duhet ta kujtojmë historinë. Ka ardhur si një rrjelloj e përplasjeve jo të rregullta, as pak të këndshme në parlament, për sa kohë që ne kemi pasur lloj-lloj skenash, domethënë unë kujtoj kryetarin e sotshëm, që i drejtohej Foltores me arrogancë absolute. E kujtoj që një ngjarje shumë tranë, në fakt, sikurse kund të kujtoj edhe të tjera, pa diskutim që kanë qenë as pak të lezetshme, jo vetëm për opinion publik, por mendoj edhe për ne si qytetarë që në fakt presim diçka nga parlamenti. Dhe në këtë aspekt ndaj të njëjtin mendim që ne duhet të punojmë bashkë për të bërë më të mirën për Shqipërinë. Kjo është ajo çfarë misioni ynë në një farë mënyre. Në nivelin lokal, flas personalisht, unë kam qenë aktive, që me qeverisjen e re, me një herë unë kam marrë kontakt me të gjithë drejtuesit e rinj, me institucionin e prefektit pa diskutim, policinë e shtetit e me rallë, për të qënë dhe pa diskutim për të lidhur një marrëdhënie institucionale, tashmë në rolin një të prefektit, por të deputetit, dhe pa diskutim për të ngritur zërin institucionalisht për çështje që lidhen direkt qëndësisht me qytetin e Shkodrës, me qarkun e Shkodrës, pse jo. Dhe në këtë aspekt mendoj që ky është roli jonë i parë si deputet, mendoj që duhet ta bëjmë dhe në këtë kuadër, duke pasur të njëjtin rol të gjithë deputetët, të njëjtin qëllim, kjo është i shërben një konstruktiviteti pa diskutim që do të sjellë të mira sepse në fund fundit në nivelin rajonal ne kemi institucione ekzekutive. Dhe në këtë aspekt ne nuk kemi vendimmarrësit, në këtë aspekt ne mund të influencojmë që të ligjet të zbatohen mirë, ekzekutivi të punojë mirë dhe këtë mund ta bëjmë përmes një
komunikimi, dhënia llogari dhënie pse jo, për sa kohë që këtë na jep këtë të drejtë na jep statusi i deputetit dhe mendoj që kjo në një farë mënyrë ne shërbejmë në mënyrë konstruktive bashkëpunimit ton pa diskutim edhe shikimin në këndvështrimin kritik të asaj gjithmonë me sensin pozitiv të asaj çfarë bëhet në nivel territorial. Keni koment tjetër? Jam krejtësisht dakord që ne në pushtetin në qark kemi nuk kemi funksion ekzekutiv dhe kjo është gjëja më e rëndësishme që duhet theksuar para qytetarëve të Shkodrës. Disha çtoi vetëm një komponente, komponentën e bashkëpunimit me qytetarët. Për këtë disha çtoi pjesën time që e kam shumë të rëndësishme për ta dhënë si mesazh. Unë kam hapur një zyrë për qytetarë, zyrën e deputetit, e ndaj me deputetin në Namiko Pliku, është pranë prefekturës, të gjithë qytetarët e Shkodrës janë të mirëpritur të vinë dhe të shprejnë zyrën time. Gjitha ankesa, sigurisht nuk është zyrë punësimi, unë nuk merrem me punësimet, nuk është funksionim dhe asë nuk kam dëshirë të bëj, por punësimet i bën qeveria, me strukturat e veta, me zyrat lokale, unë kam shumë dëshirë, duke qenë edhe në mazhorancë, kam një përgjegjësi më të madhe se sa opozita, kam shumë dëshirë të jem në një farë mënyre ndërmjetëse midis ankesave dhe problematikave të qytetarëve dhe administratës, administratës në nivelin lokal, atë që zonja Ademi e tha, dhe më thonë, ne do të jemi kritik për administratën dhe për mirë shërbimin dhe qytetarëve, por duke pasur edhe mendimin e qytetarit. Kështu që çdo kontakt me qytetarin është i domosdoshëm, prandaj i bëj thirrje qytetarëve të Shkodrës që në ekziston një zyrë pranë prefekturës Shkodrës që është ngritur nga dy nga deputetët e Partisë Socialiste, janë ngritur edhe zyra të tjera, me siguri edhe ju keni menduar të bëni diçka të tillë, shfrytëzojeni për të kaluar mendimet e veta gjithë secili, sepse në vend që të përflitet nëpër kafe, çfarë po ndodh, si po ndodh, më mirë që gjithë mendimet, gjithë vërejtjet, gjithë ankesat të lokalizohen, të rrjedhin në mënyrë institucionale dhe unë angazhohem para gjithë qytetarëve të Shkodrës që zëri i tyre nuk do shpenzohet kot, ai do shkoj pozitivisht në drejtim të mirë funksionimit të administratës publike dhe të mirë qeverisjes së qarkut. Saksisht ku i bie tjet zyra e kuptoj afër prefekturës? Rreth 20 metra nga dera hyrjes së prefekturës duke shkuar nga qendra e kulturore e fëmijëve. Aty në zyrë është një sekretar. Tek rrugica që çon tek. Aty në zyrë është një sekretar i cili ka një formular dhe do shënoj gjithë ankesat e qytetarëve. Unë normalisht do vini herë në javë, ndoshta edhe më tepër dhe do fiksoj takime me një pjesë qytetarëve të cilët kanë nevojë të sqarohen. Kam edhe një adres e-maili që do ta përdor vetëm për komunikimin me qytetarët e Shkodrës. Këtë adresë nuk po e kam të nevojshme ta jap tashti, por do ta gjeni pranë zyrës, pranë sekretarisë dhe është shumë e mirë ndoshta për një bashkëbisedim konfidencial sepse është shumë e thjeshtë komunikohet direkt me deputetin në rrugë elektronike. Unë do t'i përgjigjem çdo kërkese dhe çdo ankese qytetarëve. Ju lutem ta shfrytëzoni këtë mundësi sepse kjo është kontributi që qytetari jep për qeverisjen e vet. E kuptoj. Në vazhdim, unë kam bërë publike në fakt. E kemi zyrën ju apo jo? Thjesht do të theroj pak aspektin ligjor të zyrave të deputetëve, është pushtetin vendor, jo prefektura, jo që në bazë të statusit të deputetit gjithmonë që siguron ambientin. Normalisht unë kam bërë publike në fakt në një emision tjetër publik. Unë gjendem të Partia Demokratike, përsa kohë që zyrat janë në qendër të qytetit, kapësira të mjaftueshme edhe për të pritur një grup njerëzish. Atje normalisht kam bërë publik numrin e celularit. Në Shkodër numrin tim e dinë gjithë, adresën time të emailit e njohin gjithë. Gjithsesi, nështë jam më shumë se një herë për sa kohë që banoj këtu dhe jam vazhdimisht, domethënë, edhe mbas viteve në qytet. Dhe komunikimi pa diskutim që ka ekzistu dhe do vazhdoj të ekzistoj, jo vetëm për mes e-mailit, pa diskutim, por dhe për mes komunikimi direkt. Sa ka që është hapur zyra?
ka. Nga ato ankesa që kanë ardhur për këto 100 ditë që po bëhen te qeverisë, kryesisht ku konsistojnë ankesat? Mua më vjen keq ta them, në fakt nuk ishte e pritshme. Ajo që unë vërë, sikleti më i madhë, sepse në gjanë i tjilë, ashtë i tjilë, shprejt i tjilë, janë shkarkimet në punë. Përgjësisht, më anti-mailit, edhe në Facebook më kanë shkru, pushimet nga puna dhe mënyra e pushimeve nga puna duke mos ndjekur procedurat ligjore, është identifikuar, të paktën në këtë periudhë, problematika më e madhe, apo e frikshme ndoshta, në administratën publike. Unë sot biles kam pasur një takim me 5 nga personat në punësit që janë shkarkuar, biles nga prefektura, nga institucioni prefektit. Normalisht kisha takuar më përpara, por mendoj që kjo është ajo, kjo është ankesa më e madhe, zëri më i fuqishëm i qytetarëve, për sa kohë që vjen edhe në formën e një ankthi për të tjerët, që shkon edhe te mësuesit më thjeshtë. Mendoj që kjo është problematika më shqetësuese që të paktën unë kam perceptuar edhe kam marrë në formë direkte dhe të shkruar, apo përmes mesazheve nga qytetarët e Shkodrës. Pa diskutim ka edhe çështje të tilla që lidhen me pagesat invaliditetit apo të alokimit të fondeve të tjera, sidomos nga komuna, po kujtoj komuna Hajmel, që është bërë më prezente, përsa kohë që është një zonë shumë e varfër, dhe kur isha prefekta ata kishin, kanë pasur një kontakt më direkt me mua. Kujtoj që kjo ka qenë problematik dhe problemet të tjera që lidhen me administrimin, sikur se ka qenë bashkia Shkodër në mënyrë institucionale për fondet alokuara nga Ministria Financave me radhë. Mendoj që shqetësuese, mendoj që duhet në alemi për hir të drejtës dhe për hir të asaj që ne kërkojmë të ndërtojmë në Shqipëri, plas ne duke bashku vullnetet e të gjitha palve në këtë mes, mendoj që vlen të në alemi në këtë aspekt për sa kohë që unë, por jo vetëm unë, ne kemi verifikuar shumë raste të shkarkimeve nga puna pa motivacion, të shkarkimeve nga puna jo të personave politike, jo të pozicioneve politike, të shkarkimeve nga puna të personave dhe për në punësve që kanë prej vitesh që punojnë, nuk janë emëruar 3 muajt e fundit apo 2 vitet e fundit, të personave dhe në punësve të cilët kanë formimin e duhur në pozicionin përkatës. Ka shumë raste të shkarkimeve nga puna pa vlerësuar performancën dhe pa një vërejtje dhe shkon deri aty sa nuk shoqërohet shkarkimi nga puna apo heqja nga puna me një njoftim të menjëhershëm apo me një urdhër të menjëhershëm. S'bëhet fjalë për absolutisht për respektim të kodit të punës apo të ligjit për statusin e punës civil, s'po them për ligjin e ri që është goxha larg, jemi larg. Në këtë aspekt kemi bërë regres, absolutisht, sidomos në Shkodër, për sa kohë që këto largimet ka puna vinë si një rrjelloj dhe po të vani re, është shumë interesante. Unë kam bërë një verifikim vetëm në prefekturën e qarkut të Shkodrës, institucionin e prefektit janë rreth 12 veta të shkarkuar në një periudhë më pak ligji thotë kodi punës, që është një ligj i rëndësishëm, thotë që në qoftë se brenda 90 ditëve pushohen nga puna 10 veta, atëherë kjo quhet pushim kolektiv, shkarkim kolektiv. Në këtë aspekt mendoj që kemi të bëjmë me një shkelje të rëndë të ligjit për sa kohë që shkarkime të tilla të ndodhura brenda një dite, për moshë alarmante, është absolutisht alarmante dhe pa diskutim pa pasur një vlerësim apo një performancë për atë çfarë bëhet. Përkundrazi, komunikimi ka qenë shumë arrogant në këtë rast dhe në raste të tjera, kam fjalën këtu për doganat, botën e kullimit. Lutem çndrojmë pak tek vetëm konteksti mënyrë që mendoj që në këtë aspekt duhet në alemi për të reflektu dhe për të batë mujtën që të mund të regulojmë. Ne qeverisim sot, jemi në Shqipëri, jemi një breziri, mendoj, unë jam breziri, unë pretendoj që në hapa ton të integrimit, pa diskutim kjo është, që është e më rëndësishme, i ndarjes të drejtave të ekzekutivit me legislacionin, i ndarjes të drejtave të personave dhe detyrimit që kanë ata për kundrejt punëdhënësit të tyre. Mendoj që këtë janë të drejta themelore dhe në këta aspekt, pa diskutim që ka një revansh të frikshëm në Shkodër, nuk marë përsi për ta krahasoj këtë me një qark tjetër,
Por në shkollë, kjo në mënyrë vetinte bëhet report. Okej, okay, është çështë shumë e rëndësishme në fakt. Unë mund t'jap edhe shemb, mund t'jap edhe shifra, mund t'jap edhe emra portalit. Rikthehemi prap. Për sa kohë që në mënyrë institucionale, në mënyrë të hapur, këta njerëz janë aku. Okej. Okay. Rikthehemi prap. Pa diskutim që kjo do të ketë kosto të veta financiare, për sa kohë që të gjithë duke u drejtuar gjykatës, kemi pasur eksperienca të këqija. Absolutisht, okay, vetë të kaluara. Mendoj që kjo do të ketë edhe aspekte. Sonja Fizi, rikthehemi prapë për fond. Vetëm diçka të shkurtër për të thënë që kjo nuk është regres, sepse vetëm në qoftë se kujtojmë që në prill të vetëm para 6-7 muajsh kur në majorancën e kaluar që Lesuia doli nga qeverisja brenda një nate janë larguar nga puna me qindra njerëz. Dhe ne sot po flasim për një administrat që duam të rinërtojmë dhe të ngrejmë, është fjallë që kemi 2-3 muaj qeverisje dhe nuk krahasohet as pak numri njerëzve që kanë filluar punën ose që janë shkarkuar nga puna për këto 2-3 muaj në krahasim me qindra njerëz që mund t'jenë shkarkuar brenda një nate në prill. Prandaj fjalën e regres nuk desha ta pranoj, sepse ne nuk mund flasim për regres në administratën publike, por problematika edhe mund të qëndroj, mund të ketë raste specifike ku njerëzit mund të jenë larguar nga puna duke shkelur ligjin, kjo duhet parë ras mas rasti me administratën përkatëse, me prefekturën, me drejtoritë përkatëse. Unë vetëm desha ta shtroj problemin në përgjithësi, sepse jam deputete dhe mbroj një linjë të përgjithshme se si ne duhet kalojmë në një ringjallje të administratës sonë publike pas zgjedhjeve të 23 qershorit. Zgjedhjet e 23 qershorit ishin një shuplak që i themi ne jo vetëm për qeverisjen, por edhe për atë administratë e cila ndoqi këtë qeverisje të dështuar, e cila mori një rezultat aq të tronditës për ishë majorancën, dhe sigurisht detyra që na dha publiku i cili na votoi ishte që krahas ndërtimit të një linje të re zhvillimi të Shqipërisë me prioritetet tona sipas programit ton elektoral, duhet të ringritur edhe një administrat e përshtatshme që t'i përputhet këtyre prioriteteve. Dhe ne ndjejmë vazhdimisht nën presionin e publikut, edhe në Shkodër, që po lëvizet shumë nga dalë me ndryshimin administrat. Sepse ne kemi denoncuar edhe gjatë pushatës që administrata e kaluar ka pasur shenjat të theksuara, arrogance, mungese kompetence, abuzivizmi, të cilat janë denoncuar tashmë edhe për të cilat u votua dhe rezultati elektoral tregoi vërtetësinë e fakteve që ne treguam në fushatë. Tashti puna është se si ne duhet i realizojmë të ndryshime. Ne po përpiqemi maksimalisht që ndryshimet i realizojmë në bazë ligjore. Duke në përputhje me ligjin e nënpusnit civil, i cili është aktuali deri në prillin e vitit të ardhshëm, pastaj do të jetë ligj i ri, po që në parim nuk ndryshon shumë. Unë vetëm dua të them diçka, për cilin unë kërkoj edhe mbështetjen edhe bashkëpunimin e opozitës. Ne vim nga një shtet i smur, dhe të vish nga një shtet i smur dhe të shpresosh që për pak muaj të ringresh një shtet demokratik të modernizuar europian, kjo është krejtë e pamundur, edhe nuk do ta pranonte asnjë ligj sociologjie. Sepse në fund fundit edhe ne që po bëjmë shtetin e ri të pas të 23 qershorit, edhe ne jemi shqiptar, të gjitha ata njerëz që po përpiqen të bëjnë këtë shtet kanë jetuar këtu edhe para 6-7 muajsh, kanë ndjerë atë tërmetin që ka ndodhur, po themi, me qenë se morëm si shembul në prill, kur administrata, një qëreku i administratës u shkarkua brënda një nate, dhe u krijuan, po e marë si model, për ta konkretizuar, pra ne jemi njerëzit të cilët i kemi njohur të trauma dhe fatkeqësisht në administratën tonë janë krijuar disa stereotipe negative, nga cilat nuk mund të shpëtohet më në një dite. Ne po bëjmë përpjekjet maksimale për të krijuar modelet më të mira të ndërtimit të administratës së re, duke u munduar maksimalisht në transparencën edhe në përzgjedhjen e vlerave më të mira. Unë them për shembull që procedura e zgjedhjes drejtorit të drejtorisë arsimore ka qenë
procedur, model shumë transparent e krejt ligjore me bazën e ligjit të miratuar në 2012, ja sa ta mbaroj, dhe po bëhet edhe konkursi për administratën tatimore. Administrata doganore funksionon me bazën e një ligji tjetër, pra me kodin... Më falë që ju ndërpres, kam vetëm një gjë për të mbyllur ciklin e të ashtuqyë dhe reformë ose shkarkimin në si shta zonë dhemi në mënyrë popullore, nëse mund të quajmë kështu. Pastaj kam një pyetje enkas për konkurset, për modelet dhe për kriteret, nëse më lejoni që ta përfundojmë ciklin. Okej, s'ka problem. E kam konceptuar kështu, kërkojmë në kuptimin tuaj. Pra, vetëm për ta konkluduar këtë që thash, tash duhet them që procesi i ndërtimit të administratës është një proces i jashtëzakonisht i vështirë. Sepse thash që vim nga një mentalitet i një shtetit sëmur dhe ne nuk mund të shërohemi brenda një dite. Unë nuk dyshoj që mund të ketë edhe rastet të tila, kur njerëzit mund të jenë pushuar nga puna në mënyrë jo të rregullt. Të gjitha rastet duhet në marë një nga një të diskutohen. Unë, si deputete e Shkodrës, duhet kisha dashur që këta njerëz të vinë të më kontaktojnë edhe mua. Unë duha maksimalisht që në Shkodrë dhe në gjithë Shqipërinë të gjithçka të bëhet në mënyrë ligjore dhe më vjen keq nëse kanë ndodhur raste të tillë. Dhe sigurisht që do ndiqet rruga ligjore, po unë thash, ne po krijojmë modele të tilla, siç është modeli në arsim, besoj që do eci shumë mirë edhe në tatime, janë modele të pjesës më të rëndësishme të administratës, të cilat shpresoj që do ndiqen edhe nga drejtoritë e tjera ose raste të tjera kur ka pasur shkelje. Po thash, e kam këtë, do më mirë kuptimin që kjo është një proces shumë i vështirë, do bashkëpunim, do mirë kuptim, edhe në qovë se një bashkëpunojim, do t'i shmangin të gjitha shkeljet ligjore. Absolutisht, në parim, pa diskutim që bim dakord. Në parim, në kuptimin asaj, qëfar kërkohet pozitive për t'u ba. Me gjithate, në momentin që ne flasim për atë qëfar ndohë, me ndohë që du t'flasim me rast dhe me shifra, dhe me personaje, konkret. Mendoj, kështu mund të prekim direkt atë qëfar ndohë. Absolutisht, besoj që kam mirëkuptimin tuj, për atë qëfar ne dum të ndërtojmë në Shqipëri. Dhe insistoj me këtë, përsa ku që unë mendoj që jam rrëdhe duat jetoj në këtë vend, du me jetu në këtë qytet, du me vazhdu me punu në këtë qytet dhe du me vazhdu me kontribu në këtë qytet. Unë, mund ka bërë shumë përshtypje në fakt, unë do filloj nga institucioni perfekti përsa ku që është institucioni që njëfë shumë mirë, njëfë fakt të gjitha drejtorit absolutisht shumë mirë, njohë historikun e ndërtimit të këtyre institucioneve, në nivel rajonal dhe në nivel lokal, pa diskutim, njohë di në mënyrë të sa është shpenzuar për trajnimin e personelit dhe të stafit, unë nuk mund të pranoj, është absolutisht, është një ligjore, nuk mund të pranoj që 10 vite të shkarkon më në një dite. Kjo është absolutisht e pa mundur. Së ndodhë në asë një shtetë botës. A gjikume, kam punu në për organizatën ndërkombëtare, kam punu në administratën publike, kam punu në biznes, kam qenë administratore, vetë biznesi nuk më ndodhë. Absolutisht. Më të në shkarkuar qëreku i administratës me një natë, para 6 muajsh. Adhe, në momenti që flisni para 6 muajsh qëreku administratës, duhet me jepni shifra të sakta. Gjithë administratë e LSI-së 20%. Duhet me jepni numër. 20% është numër? Jo, nuk është numër. Mund me jepni për çdo institucion, unë e kam për çdo institucion, kur flasë. Atëherë, në Shkodër, Dogana, prefektura e Qarkut Shkodër, institucionin prefektit, prefekti është emëruar në mënyrë të letëliqme, për shkakun, pse? Në bazë të vendimit të këshillit ministrave, i cili, ose ka dy vendime të këshillit ministrave, që i bien kundërshtim njëri me tjetërin, vendimi për emërimin e prefektit, është në kundërshtim me vendimin 478-16-2010, i cili, thotë, po filloj që nga kjo, sepse institucioni prefekti është institucioni rëndësishëm në nivel rajonal, është përfaqësuesi i qeverisë në nivel rajonal dhe mbikëqyr ka të drejtën të mbikëqyr, të kontrolloj, të monitoroj zbatueshmërinë e ligjit në nivel lokal dhe në nivel rajonal. Në këtë aspekt mendoj që nga institucione, që nga koka deri poshtë, dhe pa diskutim monitorimi që i bën institucioneve të tjera drejtorive rajonale përkatëse, dhe në emërimin e drejtorëve rajonal ka një rol të caktuar, është piknisja. Që të ne fillojmë gabim, dhe fillojmë gabim përsa kohë që ne vendimi e emërimit të prefektit bie kundërshtim me një vendim tjetër, i cili thot për ndërprerjen e marrëdhënieve të punës nga organet e administratës shtetërore pas plotësimit të kushteve për pension fleqërie. Ligji thot, tani ose njëri ose tjetri është në rregull, thot organet e parashikuara në pikë 1, që janë organet që financohen nga buxheti i shtetit apo përsërisht nga buxheti i shtetit, bëjnë përjashtim në fraz vetëm ndërmarrje private, me plotësimin e kushteve për pension fleqërie sipas dispozitave të ligjit 7703,
për sigurimin shoqënor në Republikën e Shqipërisë, ndërpresin në një herë marrëdhënien të punës për këtë kategori në punësish dhe punonësish. Mendojnë që në këtë rast ka një mospërputhje midis kërkesave që duhet të plotësoj personi i emëruar me këtë vendim të Këshillit Ministrave. Mendojnë që në këtë aspekt, pa diskutim që është, ka diçka që nuk shkon, dhe ndoshta dy vendimet e Këshillit Ministrave pa diskutim që vetëm gjykata kushtetuese mund të zgjidhen, për sa kohë që mund të ketë edhe një ankim të tillë për këtë vend. Pa diskutim, problematika ime nuk qëndron tek kjo, por më e madhja ndodh tek fakti që un kam shumë i kam marr shkresat, pikërisht nga ankesat, është e pamundur që 7 veta të shkarkohen, 7 janë këtu, po janë edhe 3 të tjerë. Sekretari përgjithshëm e plotutin perfektë të shkakon vetëm një ditë. Ky është njoftimi për shkakimin dhe pa diskutim të shoqëruara këtu me vendimet përkatëse, me urdhat përkatëse pas disa ditësh. Dhe ju them të drejtën, janë në punës që nuk janë emëruar gjatë 4 vjeçarëve të fundit, kanë punës që janë emëruar edhe kur ishim në opozit, Partia Demokratike ishte në opozit dhe janë njerëz që kanë një eksperiencë shumë të mirë, absolutisht të nuk janë përfolur ndonjëherë për korrupsion dhe mendoj që kanë pas një kontribut absolutisht. Prefektura ka qenë një ndër institucionet të paprekura nga këto tërmetet politike. Dhe për në këtë aspekt për qytetin, sidomos për qytetin e Shkodrës në këtë rast është një traumë vërtet që të shkohet deri këtu. Pa diskutim që un kam informacion që është kërkuar heqja edhe personave të tjerë, duhet të ndaloj se është problematike. Pa hyrë pastaj në institucionet e tjera, emërimi i drejtorëve, roli prefektit nuk është respektuar fare, për sa kohë që prefekti duhet të propozojë në bazë të ligjit, në bazë të një selektimi paraprak, në mënyrë ligjore, të gjithë kandidatët për drejtoria. Po jap një rast të shkeljes ligjit, që është evidente në fakt, pa i hyrë fakti që drejtorët në punësit, përgjecit, shpesh kemi rast edhe të roje, janë shkarkuar, shkonin në shtëpi, do merrnin letrën. Mendoj, unë flas në mënyrë qytetare, duke bërë një thirrje qytetare në këtë rast. Aq më tepër në Shkodër. Dhe aq më tepër që po të hym emrave, historiku i angazhimit politik familjar, të çon në mendimin unë s'dua ta pranoj, se jam brezëri dhe s'dua ta pranoj. Por ideja e kthimit të një lufte klasore për shkak të motiveve politike është shumë e rëndë, sidomos për këtë qytet. Prandaj unë bëj apel dhe jam goxha e alarmuar për sa kohë që kjo mund të vazhdojë. Unë nuk flas për nivelin kombëtar, kemi folur në nivelin kombëtar, janë partitë politike, janë përfaqësuesit politik, që flasin. Mendoj që në këtë qytet ne kemi një zot fuqishëm për të thënë që kjo nuk shkon. Okej, e përmbyllim pak. Po, Voltana ka punuar mirë me pushtetin lokal dhe ka shumë dëshirë që t'i kthejë detajeve. Është pushteti qendror, fola për prefekturën. Për prefekturën. Edhe drejtoritë rajonale janë pushtet qendror. Po, i përkasin qarkut Shkodër. Okej, janë diskutim. Pa diskutim, prandaj lokal për bashkinë. Bashkia fjalën thjesht për korrektë. Pjesën mendesë e qarkut. Keni dëshirë, domethënë për detajet, unë nuk mund t'ju kundërshtoj në pikpamjen ligjore sepse unë nuk jam prefekte që ta di në detaj se çfarë ka ndodhur. Ky debat mund të bëhet shumë mirë me prefektin. Unë po ftoj që ta trajtojmë problemin në përgjithësi. Domethënë, unë e kisha fjalën që është një ftesë ndaj qytetarëve për të kuptuar që ndërtimi i administratës është një proces shumë i vështirë, se thash vim nga një shtet i somur dhe ne duam që brenda ditës nuk mund të tashurojmë shtetin shqiptar. Dhe unë kërkoj bashkëpunimin e qytetarëve dhe besoj ne si deputet që jemi ndërmjetës midis qytetarëve dhe qeverisjes, ne mund ta realizojmë shumë mirë. Në qoftë se qytetarët, qoftë edhe personat që janë shkarkuar dhe që ju thoni, janë drejtuar gjykatës që të gjithë mund të bëjë evidencat, ka fotokopi dhe të gjitha dokumentacion, sepse kanë ardhur dhe normalisht i kanë. Shumë mirë, kanë respektuar ligjet e shtetit, mund të vinë të më kontaktojnë edhe mua, sepse edhe unë jam deputete e qarkut Shkodrës, jam deputete edhe për... është në gjithë për në avokatit popullet, komisionerit për diskriminim. Okej, janë gjitha drejtat njërzore që ata duhet të shfrytëzojnë maksimalisht që farë jetë demokracia, por e kisha fjallin për të trajtuar problemin në përgjithsi. Është fjallë se si do vijohet, sepse këto janë raste shumë të veçuara, ndërkohë që administrata e gjithë qarkut Shkodrës, administrata publike, përbëhet nga qindra e qindra njerëz, dhe këtu ne po flasim për disa emra, nuk marrë mendje se është prek më shumë 1, 2, 3... Në 5 institucione, 50 veta.
50 veta, ndërkohë që sa mira vet. Drejtori rajonale ka shumë pak personel. Voltana, s'ma merr mendje me një llogaritje që bëjmë, s'ma merr mendje që për 2-3 muaj kemi prek më shumë se sa 4-5% e administratës qarkut Shkodrës. Po deshat mund t'i him shifrave, sepse... Kjo nuk është konkluzion. Unë, dalë, konkluzioni duhet jetë cilësor, jo sasor. Në kuptimin që së është respektuar ligji, dhe gjitha zhënosje... Kjo është pytje që bëjon. Keni shumë të drejtë. Unë të ndryshoj edhe 100% administratës për shkak për të performansës e dobet. Unë të ta pranoja... Ja, unë nuk jam dhe kërë 100%. Dhe partizane në qofse, dikush që nuk arrin të përmbush detyrimet e veta për pozicionin e vetë që ka, të largohen në bazë të procedurave të rregullta nga puna. Kam qenë partizane, jam partizane, kam punuar për këtë. Ideja është punën e bëjnë në mënyrë cilësore. Unë ju ktheva sasisë për të argumentuar faktin që kjo cilësi nuk është respektuar. Dhe ideja është që ajo që them unë, do bëja pyetjen, sa janë larguar me procedurë të rregullt? Në bazë të një vlerësimi performance, në bazë të një vrejtje 2, 3, 4 dhe një paralajmërimi në kohë, sa janë jo, nuk është të mundur, sepse me në administratë... Në po ju them, unë kam biseduar me administratën doganore... Po vetë rasteve që janë dorëheqë, apo kjo është gjë tjetër. Po jo, ajo është procedurë e rregull dorëheqja. Në administratën do... Pranoj, unë se është dorëheqë. Normal, në administratën doganore, të gjithë personat e larguar nga puna janë larguar me një procedurë të rregullt. Akoma nuk janë larguar, janë larguar, janë pesulluar për momentin, ja, janë në komision disiplinor. Pa diskutim që në komision disiplinor janë pezulluar për të shtuar funksionin e vet në kundërshtim me ligjin. Unë mund t'i argumentoj, unë sot nuk mund dalim në rastet specifike, do të kemi rastin të diskutojmë, do shfrytëzoj dashamirësinë për ta zgjidhur çështjen. Dhe vullnetin e mirë, absolutisht të deputetit, por edhe tuajin personalisht, për të abatmujtën dhe për të ngritë zanin fort. Për sa kohë që kjo është cenin i të drejtës themelore për punë. Ne bijem dhe akord, absolutisht dhe akord që në rastet kur ka... Kjo është rrëmë, jam shumë dhe akord, në rastet kur ka shkelje ligjore, duhet një kur rruga ligjore për zgjidhjen e problematikës, unë shpresoj që rastet e tia të jenë sa më të limituara, por gjithsesi këtu ka një nevoj jetike për të ringjallur administratën publike, ne po ecim me ritme shumë të avashta, ashtu si kurse ka plot njerëz që na thonë pse po ecni kaq avash, sepse presin ndryshime më rrënjësore në administratën. Mund të kishim futur ligjin më një herë. Jo, nuk ka lidhje ligji. Mund ta kishim futur për një herë dhe më një herë mund të fillonim me një standard krejtësisht tjetër të vlerësimit të performancës dhe kategorizimit të punës. Ska, ju dini shumë mirë që s'ka të bëjë ligji, sepse ligji nuk është një ligji i ri që do vinë në prill, me ligjin aktual nuk ka ndryshim cilësor, ka vetëm ndryshim sasior. Nuk është çështë e ligjit. Pastaj një pjesë shumë e madhe e administratës nuk trajtohet me ligjin e nëpunësit civil, po trajtohet me kodin e punës që e thate dhe juve, dhe të gjitha këto janë ligjet ka zgjeruar, ligjëria ka zgjeruar. Po puna është që në çdo rast të respektohet, qoftë ligji i statusit nëpunësit civil, qoftë kodi i punës. Dhe rastet ku nuk janë respektuar këto ligje, me të vërtetë mund vjen shumë keq, nëse ka ndodhur. Shpresoj të jenë rastet limituara, shpresoj që të zgjidhen në mënyrë shumë korrekte, personat e dëmtuar të ndjekin rrugën ligjore. Do ketë kushte për ne. Si deputete, absolutisht ka pas kosto, administrata e kaluar të mërësisht në këtë drejtim. Ka pas një kosto, ne nuk duam, nuk mund të ashtu në mënyrë progresive, brenda një kohe, se po ju ndërpres. Sa jemi, 3 muaj kemi edhe sa mund t'i bërë? Brenda një kohe shumë të shkurtër është bërë shumë. Voltana janë bërë shumë pak rëndë. Unë kam të sinqertë këtë që po thënë, se është e vërtetë. Unë do kisha dashur të fokusohemi në modelet e mira që po krijojmë. A mund të fokusohemi pak tek konkurset? Tek konkurset. Nëse fokusohemi tek modelet e mira, unë them që këto janë me të vërtetë shembuj shumë të pozitiv që po krijohen, sepse këto do të shërbejnë edhe si një model për pjesën tjetër të administratës, për të shmangur të gjitha rastet e thyrjeve ligjore që me të vërtet mund të kenë ndodhur pjesërisht. Kjo rasti i zgjedhjes së drejtorit, drejtorisë arsimore është bërë në përputhje plot me ligjin e vitit 2012, pra ka një vit që ky ligj është miratuar nga parlamenti, po për një vit nuk është aplikuar as në emërimin e drejtorëve të shkollave, as në emërimin e mësuesve. Aty është e përcaktuar në ligj që ekziston bordi i shkollës me gjitha strukturat e vet. A keni dëgjuar që ka bordi shkollash në qarkun e Shkodrës? Pra ka një vit, ligji ka hyrë në fuqi dhe nuk është vënë. Unë parë një shkollë që e njoh shumë mirë dhe ka.
Shkolla Jordanisë e ka bërë. Ke ka zgjedhur si drejtor të shkollë. Për korrektesë, drejtorët të shkollave me sa diun ai post për shkak të dorëheqjes së drejtorit, nuk jam e sigurt tani se si është gjendja, por para disa kohësh, megjithatë drejtorët të shkollave në drejtorit tona janë drejtor jo sot, po ka ndoshta ka drejtor që janë mbi 8 vjet drejtor shkolle. Po emrimi mësuesve si është? Një drejtor që shkolle. Ja. Atëherë, do t'i kthejmë rastet konkursit. Tentativa për bërë një konkurs për drejtorin, për drejtorin drejtorisë rajonale, po diskutim që është një model, në kuptimin e është tentativ, unë kam kritikat e mia për procedurën e konkurimit, absolutisht. Megjithatë nuk do të hyj në detaje të kësaj. Nuk do të hyj. Ai është një rast, atëherë, vetëm drejtoria, pa diskutim. Drejtoria rajonale e arsimit është një rast ndër 20 drejtori të qarkut shkodër. Po është drejtoria që bën peshën më të madhe pyetja, të punësuarve në administratën publike. Pyetja, kjo nuk është kriter për vlerësimin e të gjithë të tjerëve dhe asaj çfarë ndodh. Unë them kjo, them këtë. Nëse ndërmorët konkursin për drejtorinë rajonale, ku qëllon problemi i shkarkimeve, pa motivacion dhe emërimeve politike, kur shumë mirë mund të hapi konkursi për të gjitha pozicionet. Pse nuk ndodhi? Atëherë, është konkursi... Pse nuk ndodhi për drejtorinë... Modeli... Ja përgjigje, po. X. Në... Pse nuk e bëmni? Kjo është në tatime e kemi bërë. Jemi në proces. No? Tatime që për është... Dëmën, cilat janë drejtori themelore në që... në qark, të cilat kanë kontakt direkt me qytetarin dhe që krijojnë imazhin e shtetit. Kjo, dakor, selektimi që i bëni nuk është ligjor. Më vjen keq. Unë po ju them Voltana, unë e thash fjalën e parë që të shërosh një shtet për 3 muaj është e pamundur dhe ju duhet ta kuptoni. Ne politik dhe qeverisë. Dhe vullneti është fare i dukshëm. Duhet të bëj për gjithë dhe me të njëjtin kriter duhet të do bëhet shumë shpejt. Sepse gjithë njerëzit që janë emëruar aktualisht janë vetëm me kontrata të shkurtra, ju e dini, me kontrata 3 mujore ose 6 mujore. Ata nuk kanë as dokument personeli, në fakt të gjithë drejtorët që janë emëruar dhe gjithë shtafa që janë emëruar nuk kanë një, të shkoni, nuk kanë as dosjen që duhet. Ishte një zgjidhje emergjence, në disa raste nuk është modeli më i mirë që është i krijuar, unë thash, le të kapemi tek modelet e mira. Dhe këto modele të mira le të jemi një mesazh pozitiv. Modelet e mira, ndoshta se ju flitni për modelet e mira, modelet e mira ka pasur. Edhe në Shkodër ka patur, në Shkodër ka patur. Një model. Unë kam, unë po vetë kam bërë konkurs. Kam qenë në kryetar bashkie, kam bërë konkurs. Më ka shumë, kam bërë konkurs. Konkurs për çfarë? Urdhë? Konkurs për në punësin, për gjetjen në punësin civil. Sepse në pushtetin vendor ka administrat publike quhet, është njësoj trajtohet në të njëjtë. Absolutisht okay, okay. Vendor. Pra, në këtë ne nuk jemi. Të lutem. Në vitin 2013 ne nuk jemi në rastin e modelit. Ne jemi në rastin e respektimit të ligjit. Dhe mendoj që kjo është ajo çfarë ne kërkuam, që u përkthyen në një konsensus politik në fakt. U kërkuam dhe u ra dakord. Ne ram dakord për këtë gjë dhe duhet ta respektojmë. Do të ishte shumë mirë. Duhet vazhdonim të respektojmë. Do të ishte shumë mirë. Këtë kemi edhe një fjalë sa për të. Do të ishte shumë po. Do të ishte shumë mirë që ne mos ishim në rangun e modelit tash po të respektimit të ligjit, por vim nga një administrat e tronditur, një administrat e shkatruar në përmjet modele shkretë të shumtuara, që unë e thash, brenda një natë të shkarkohet 20% administratës. Atëherë, vlerësimi juaj për një ditë analitikës. Lutem, zonjë dhe, kam një pyetje për të ndarë dhe për të kaluar më pas në publicitet. Cili është pretendimi juaj kryesor për konkursin? Nuk janë të sakta, nuk janë vërteta, janë fiktive, janë atëherë, po të referohen... Për të ndihmuar, lutem sa më shkurt që të kalojmë tek një çështje tjetër, kam një mesazh të rëndësishëm për ta lexuar. Ajo që nuk kam ndarë un normalisht ka pasur problematika dhe veta brenda kandidatëve. Po. Që janë reklamuar në forma të ndryshme, megjithatë kjo nuk përbën atë bazën referuese të diskutimit tim. Ajo që dua të them është kjo që në momentin ajo çfarë që nuk kam ndarë un nuk kam marr pjesë në takimin publik, nuk kam qenë ftuar dhe nuk kam qenë pranishme aty, megjithatë nga ajo që kam ndjekur nga jashtë, fakti që un nuk mund të mendoj që dhe është
është jashtë konceptit tim, të paktën për administratën publike dhe për pozicionin në fjalë, që çdo drejtor drejtorie të ketë programin e vetë punës, apo të strategjinë e vetë punës, për sa kohë që ka një ligj që rregullon në mënyrë të saktë, detyrimet e tija, strategji e qeverisë, vendimet të qeverisë, ligj për funksionimin e arsimit, urdhëresa rregullore, të cilat përcaktojnë kritere, standarde e më radh që në fakt janë miratuara, sepse ligjmërinë e kemi të mirë ne, kemi punu. Edhe në këtë aspekt, ajo çfarë unë nuk kam ndarë, unë nuk mund ta imagjinoj që të vi një përfaqësues i X ministrie, përfaqësues i qeverisë që të ketë planin e vetë punës, apo të reklamoj strategjinë e vetë punës për sa kohë që kjo është rregulluar me ligj. Aty duhet të argumentoni. Por përsëri unë nuk kam qenë aty dhe këtë e kam nga pjesëmarrësit, reflektimin që kanë bërë pjesëmarrësit në këtë takim, duhet të bëjë një konkurs teknik në kuptimin e vlerësimit të performancës, do të vlerë të aftësive teknike, jo taksive reklamuese apo promocionale apo demagogjike, të këtë mendojnë që nuk kjo mendoj që ka qenë tepërt apo ka qenë jo korrekte, nëse manipulon edhe publikun në kuptimin e një konkursi të vërtetë të pastë. Okej. Okay. Ja, nuk prek. Lutem për ta mbyllur pjesën. Po mund ta përfundosh edhe për ta mbyllur pjesën e shkarkimeve? Ka jo, unë marr rastin e drejtorisë së Vlorës, e ekstremit. Unë them që drejtori drejtorisë arsimore, pavarësisht se strategjitë dhe planet e punës e vendimet e qeverisë janë shumë kufizuese dhe përcaktuese, ai nuk është një makinë, nuk është një robot, ai ka originalitetin e vet, ka personalitetin e vet. Ka njohjen e vetë për terrenin dhe besoj se gjatë prezantimit këtu është tentuar, pa është tentuar të kuptohet se çfarë potencial është njohje, sa është përkushtimi, sa është frymëzimi që ky person ka për të punuar si drejtor shumë i rëndësishëm i arsimit në shkollë. Okej, zonja Demi, kam një mesazh që ka ardhur. Pyet një thot zonja Demi, cila punë ka mbet pa u bërë? A duhet të hiqeshin e mos të zëvendësoheshin gjithë ato njerëz se ka shumë? Duhet është fjale për në prefekturë. Është fut në punë një komunitet egjiptian dhe do të futet edhe një invalide. Bëjeni të propagandë në bashki dhe në qarkë. Me respekt, Paulina Raduvani. Atëherë, në rastin, unë mendoj që zoti prefekt duhet të respektojë të ligjin edhe në rastin e rekrutimit të personave me aftësi të kufizuar, edhe në rastin e personave që në një farë mënyrë përfaqësues, është në detyrim ligjor. Por duhet të respektojë të përsëri ligjin, sepse ligji nuk prezumon që në emër të një të drejtë të shkelmosh një drejtë tjetër. Dhe kjo është antiligjore. Kjo është përgjigjja ime e parë. E dyta, mendoj që të gjithë ata që do t'i përmendem natë tani, se është e rëndësishme për t'i përmendur. Zoti Vincenzo Tabardaku është një person, ka personalitet, ka integritet. Është person që ka punuar shumë, me shumë korrektësi, nuk është në punën si ri administratës publike, është person me shumë vite në administratën publike, një arsimtar shumë i mirë, mund t'a komendohi në një pozicion të afër tjetër që shkon normal me aftësitë e tija për punë, mund shkon të mësus. Do ja prastin. Apo, Sejmir Kazazi, Besnik Tahiri, kanë qenë fiksë në produksion, Blerë Tarjolli. Dhe janë raste flagrante, do të them, e bëj publike këtë, se janë njerës që kanë punuar dhe ka ardhur akti kontrollit i prefekturës nga Ministria Brëndshme dhe në vlerësimet për këta, pikrisht për këta, punonjës nuk ka shënime dhe përkundrazi cilësohen që kanë përmbushur detyrimet ligjore dhe rekomandimet. Dhe në këtë rast mendoj që duhet reflektojmë e parë qytetarisht, e dyta me një moral dhe me një etik që duhet na karakterizojë si qytet dhe pa diskutim në respektin të ligjit. Okay. Është apel që unë bëj. Në lidhje me personat me aftësi të kufizuar do bënim mirë prefekti, unë gjithë, të respektonim të drejtën për të marrë ato pagesat që e munguara. Qoftë për 4 muajt për personat për invalidët e punës që kalojnë 1000-2000, po ashtu edhe personat me aftësi të kufizuar. Dhe normalisht orientimi i mirë do të ishte që paktën unë këtë kam. Ajo eksperjenca ime si prefekte e qarkut Shkodër, është fakti që në të gjitha rastet, si në trajtimin e komunitetit të rom, të rasteve të paraqitura apo unë kam shumë edhe me emra në këtë rast, në qoftë se zoti Paulina dha për model, unë mund t'jap disa modele të futjes së tyre në punë për shkak të një angazhimi personal por atë institucionit prefektit, mos them edhe të ndonjë komune në ndonjë rast, të formimin profesional të këtyre personave me qëllim integrimi në punë,
dhe ndodhjen e integrimit në punë për një kohë të gjatë me një kontratë të qëndrueshme në punë. Okej. Të them diçka por a mund t'ju bëj një pyetje tjetër konkrete, e di se do zgjatemi pafund në këtë kontekst. Mirëmbrëma, drejtori rajonal i CEZ Shpërndarje është shkarkuar pa shkresë dhe emëruar drejtori i ri pa dokumente zyrtare brenda ditës të pa lajmërim. Ke një koment për këtë? Nuk e di sa është e përvuar 100%, po unë jam në dieni të këtij detaji. Unë thash që në funksionin tim si deputete e kam për detyrë që t'i mbledh gjithë këto ankesat njerëzve dhe t'i reflektoj në raportet midis qeverisë, administratës publike dhe publikut. Në qoftë se ka ndodhur kështu më vjen shumë keq, sepse kjo nuk është serioze. Ka shumë mundësi që administrata të ringjallet dhe të përmirësohet duke respektuar të gjitha ligjet e shtetit. Ajo çfarë mendoj unë të bëj në përkundrejt edhe angazhimit pa diskutim, unë do t'i përcjell të gjitha qytetarisht, kuptohet, e përmes një komunikimi konstruktiv që kërkohet, absolutisht në emër të, e thash, jo vetëm të qytetarisë, moralit, etikës, të asaj çfarë ne i përfaqësojmë në këtë qytet. Në emër të një të kësaj historie në fakt shumë të vuajtur të Shqipërisë, edhe qytetit ton, në emër të respektimit ligjit, unë mendoj që ne duhet ta bëjmë këtë. Jemi brez i ri, jemi deputet të rinj, duhet të kërkojmë që ta bëjmë këtë në emër të zbatimit të ligjit në vazhdimsi. Unë do të ndaj pa diskutim në mënyrë zyrtare të gjitha ankesat dhe të gjitha problematikat që lidhen, paktën këtë do ta bëj për sa kohë që ju nuk keni marrë informacionin e duhur apo nuk janë drejtuar, është edhe kjo tjetra. Dhe mendoj që në këtë aspekt mund të kontribuojmë dukshëm për gjithë çdo çështje specifike që në fakt pastaj ka dhënë një impakt pozitiv në grup, edhe në qytet. Dakor, a mund ta bëjmë interaktiv? Okay. Kam shumë mesazhe që diçka kam përzgjedhur, duhet të përzgjedh. Është edhe një çështje tjetër shumë e rëndësishme, mes tjerësh, po duhet të diskutohet Inuku, prishja e ndërtimeve dhe akti normativ. Është një çështje që ka vazhduar në Shqipëri, prishja e ndërtimeve pa leje. Edhe pritet që të vazhdoj fazën e vetë edhe në Shkodër, për cilën unë dëshiroj të flas shkurtimisht në studio. Por më lejoni që të kaloj një hapësirë të shkurtër publicitare, shumë shkurt dhe rikthehemi edhe një herë. Unë po përgjigj disa mesazhe për t'i komentuar shkurtimisht dhe kalojmë tek çështja e prishjes së ndërtimeve pa leje. Jemi rikthyer edhe një herë miqë, jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Erudita. Jam në studio së bashku me zonjën Mimoza Hafizit dhe zonjën Vultana Ademi. Në këtë bashkëbisedim për rreth një orë, shpresojmë që të vazhdojmë me tej bashkëbisedimin për çështje të rëndësishme dhe zhvillime të rëndësishme në vend. Zonja Ademi, për të mos humbur kohë, po lejoj më një herë me një mesazh që kam përgjetur. Thohet e mirëmbrëma dhe urime të tjera të tjera, kam një pyetje për zonjën Ademi. Para disa orësh doli raporti zyrtar i TIAS, konkretisht para dite, për nivelin e korrupsionit në vend, i cili përmbys gjitha indekset në reforma që u pretendoni se i keni arritur me sukses. Dhe konkretisht referuar këtij raporti, sot jemi në nivelin e korrupsionit një vit më, domethënë, më keq se sa vitin një vit më përpara. A mendoni ju se si grup parlamentar i PD-s duhet i kërkoni falje shqiptarëve për nivelin e dobët të administratës që u ndërtuat për 8 vite, e cila ishte e paaftë dhe korruptuar? Në një diskutim në një emision para rreth një muaji, unë kam prekur këtë çështje në mënyrë direkte me iniciativë. Që do të thotë që pa diskutim në verifikimin e të gjitha rasteve, qoftë me abuzimin me detyrën apo të arrogancës apo të përgjigjes jo të rregullt, unë mendoj që personalisht përfaqësoja të grup njerëzish që kanë kërkuar edhe si qytetare, përsëri në emër të ligjit, duke kërkuar administratës publike. Unë kam shembull në fakt ekselent, janë ekselent në të lloj të vet, duke qenë qytetare, ankimimin për abuzimin me detyrën apo të rasteve, qoftë në pushtetin lokal apo në pushtetin qendror, eksperiencë personale që pa diskutim të e kam bërë jo përpara televizorit, pa qenë person publik, por në mënyrë institucionale dhe në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë në rastin kur më është kërkuar, për shembull nga gjykata, në rastin e një mitmarrje apo mitdhënie, që unë nuk e kam pranuar në një herë, nuk e imaginoj dot, domethënë, me thënë drejtën. Unë mendoj që në këtë rast të dyja palët mbajnë atë peshën e vet që lidhet me etikën dhe me marrëdhënien normale në një shtet të së drejtës dhe ku ka demokraci. Dhe përsa kohë që kanë qenë partizane dhe një farë mënyre jam përpjekur ta bëj, pa diskutim e kam denoncu përmes drejtimit në gjykatë,
të gjitha çështjeve që personalisht më kanë prekur apo kanë pasur rastin të përballem. Jo në rolin e një pushtetare, absolutisht. Për sa kohë që kam verifikuar këtë rast dhe kam reaguar, mendoj që kam pasur detyrën time si qytetare dhe pa diskutim që kam qenë një zë i shtuar në atë kërkesën për një administrat të mirë, pa hyrë në aspektin e si profesionistë duke kërkuar që të trajnoj në emër të asaj çfarë kërkon administrata. Duke kthehen vlerësimit, vlerësimi bën fjalë për një periudhë 12 muajore, duke kemi parasysh që në pjesë jemi të gjithë, domethënë, është pjesë e kësaj administrate, jemi të gjitha ne palët politike, me të mirat dhe me problemet tona. E kam fjalën si për qeverisen apo administratën e qeverisur nga Partia Demokratike për rastet kur janë verifikuar, apo qoftë nga LSI-a dhe së fundi nga Partia Socialiste. Mendoj që klasa jonë politike duhet të reflektoj, absolutisht, duke që në rejnë mendoj që përfaqësoj atë çfarë duhet, dhe okay. Është një notë e keqe për Shqipërinë, për okay. Diskutim më shëram. Ok. Një koment për pjesën e korrupsionit, pas të duhet të anekdotë. Korrupsioni është sfida jonë kryesore, është sfida e kësaj majorance, në bashkëpunim shpresoj edhe me opozitën. Gjithçka diskutuam në pjesën e parë të këtij bashkëbisedimi ishte shumë pozitive. Unë përgëzoj, do më thënë, zonjën Ademi, e cila sot mba një pozicion shumë të qartë, ligjor, për çfarë duhet ndodhë në administratë, është, si më thënë, edhe një mea culpa, është edhe një mea culpa e asaj administratë. Ta, ta përfundoj të lutem. Okej, unë nuk e njoh këtë pjesën e aktivitetit tuaj politik, që ose e keni bërë shumë mirë edhe besoj se si e tjelë... Edhe në mënyrë institucionale dhe të shkruar, besoj se kjo e bërë më të vleshëm edhe më të mundshëm edhe bashkëpunimin tonë, sot në pozicionet përmbysura, ne jemi krejtësisht motivuar për të luftuar korrupsionin, i cili është një nga kushtet kryesore për angazhimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian, por jo vetëm për këtë arsye, por që kjo është plaga më e rëndë, edhe që është sfida jonë kryesore, dhe për këtë nuk mjafton vetëm energjia e majorancës, duhet energjia opozitës, por duhet një energji mbar popullore, sepse është një problem shumë, korrupsioni është një sëmundje shumë e përhapur në Shqipëri, dhe duhet edhe angazhimi i qytetarëve, të cilët në përmjet zërave të ndryshëm, në përmjet medias e tjerë e tjerë, por unë përshfrytëzoj, ne jemi deputet, edhe në përmjet zërit tonë, mund në shfrytëzojnë, ne jemi në dispozicionin e plot publikut për t'ju përgjigjur çdo ankese, çdo reklamimi, në mënyrë që çdo gjë të pasqyrohet dhe hap mas hapi administrata jonë të përmirësohet, sëmundja e korrupsionit të shërohet gradualisht, jemi të gjithë konshient se kjo nuk arrihet as për një muaj, as për 6 muaj, është një betejë shumë e gjatë. Shqipëria jonë është e smur nga kjo smundje, të cilën ne duhet ta përballojmë bashkarisht, dhe në qovë se ne do gjejmë mirë kuptimin ashtu si kurse po e gjejmë sot në këtë diskutim televiziv, me siguri gjëra do të shkojmë shumë më mirë se sa... A mund të shërë diçka? Edhe një pyetje konkrete. Vetëm një dallim cilësor, dallim në terminologji. Nuk ka lidhje me thelbin, domethënë. Po ja vlen të thuhet, sepse duhet ta, ne qytetarët duhet ta dimë, domethënë. Diskutoja sot lidhje me këtë çështje, gjithmonë në lidhje me çfarë çfarë perceptohet korrupsioni. Në fakt ne kemi një perceptim të gabuar në kuptim në atë çfarë do të thotë korrupsion. Nuk mitmarrja është diçka tjetër dhe korrupsioni politik dhe ekonomik në këtë rast është diçka tjetër edhe në kuptimshmërinë dhe thelbin e kësaj fjale, në kuptimin ligjor të kësaj fjale. Kjo lidhet fakta me diskutimet sot në grupin parlamentar apo qëndrime që kishin deputet të ndryshëm apo ekspertë të ndryshëm lidhje me amendementet që po bëhen sot ligjit për gjykimin e çështjeve të ndryshme dhe kategorizimin e tyre në vepra penale apo jo dhe gjykimit në cilën gjykatë apo në cilën shkallë. Ajo që mitmarrja është diçka tjetër. Unë të jap dhe ti më jap, është mitmarrja me dhënje. Është hyn në atë pjesë që trajtohet në nivel të caktuar me ligj. Korrupsioni ekonomik dhe politik quhet i tillë në momentin që cënohen të drejtat dhe e të gjithë entitetit, të gjithë kombit ton. Do të marr një rast ekselent. Në këtë rast unë do bëj një pyetje. Paratë, blera,
Paratë e votave të blera do bëja një prezumim. Paratë e votave të blera në Korçë, pavarësisht rastit, unë nuk arrita kuptoj ka qenë për një zonë apo për një lagje apo për gjithë qytetin. Nga unë mund të prezumoj, vinin nga jashtë, mund të prezumojmë lejo ta bëj këtë. Vinin nga jashtë, nga një agjentur, nga dikush që donte në një farë mënyrë të merrte pushtetin, mund të prezumojnë gjëra të tilla në këtë rast. Çështje të tilla që në një farë mënyrë cënojnë më njëherë demokracinë dhe vendimarrjen dhe integritetin territorial edhe të vendit, për sa kohë që cënohet vendimarrja, automatikisht kjo është korrupsioni më i madh politik dhe pa diskutim edhe korrupsioni ekonomik në rastin e ndryshimit të territorit e me rrallë që përcaktohen janë përcaktimet që bëhen në ligj. Në këtë aspekt kjo ajo dhe këtu pastaj pa diskutim për shembull institucioni Shishi duhet të angazhohet edhe në rastin e Korçës për e ka detyrë funksionale për ta bërë këtë në rastin e korrupsionit të votës, që është ndër çështjet më madhore që lidhen me korrupsionin. Dhe prandaj në interpretimin që i bëjmë qoftë raporteve ndërkombëtarëve, qoftë raporteve që lidhen me korrupsionin e gjykata, duhet të kuptojmë të bëjmë dallimin midis mitmarrjes, që është një nivel më i ulët, dhe korrupsioni që është politik dhe ekonomik i një niveli shumë të lartë, dhe në këtë kuptim përmendja korrupsion në këto raporte duhet të qartësojmë që ka lidhje me këtë që po themon më shumë ti sesa me mitmarrjen, që është një vepër penale më e vogël. Prandaj desha më e bë këtë qartë për sa kohë që kjo është fakti që çështja e korrupsionit për sa i përket korrupsionit politik dhe ekonomik shkruhet në raportet ndërkombëtare akoma për Shqipërinë. Ky mendoj që është problemi më i madh, pa diskutim shoqëruar edhe në pjesën tjetër që është një detyrë e ekzekutivit, e jona, e politikës për ta monitoruar dhe për ta zbatuar ligjin në rastin e verifikimit të një mitmarrje apo mitmarrje. Okej. Okay. Sa fizi një pyetje tjetër, kur Partia Demokratike fitoi zgjedhjet në vitin 2005, ishte slogani i rëndësishëm atëherë me duart e pastra. Gjë që o provua më vonë, secili ka atë perceptimin e tij ishte me duart pas apo jo me duart pastra etj etj me radh. 8 vite ndetin në pushtet. Është rëndësishme lufta kundër korrupsionit, edhe atëherë ai ishte slogan. Për ju është rëndësishme lufta kundër korrupsionit, edhe ju pretendoni me duart të pastra? Lufta kundër korrupsionit është jetike për Shqipërinë, nuk është më çështja e një partie politike. Shqipëria është rrokullisur në një situatë të tillë, qoftë ekonomike, dramatike, për arsye të korrupsionit, qoftë edhe për arsye të, dhe më thënë, korrupcioni ka dëmtuar funksionimin e shtetit. Unë e kuptoj pyetjen tuaj, sepse ju do një thoni në qoftë se para 8 vite erdhi një parti politike në pushtet me këtë slogan dhe dështoj, a mos edhe ju do dështoni, unë shpresoj që po vim me energji të reja, koha do ta tregoj, ne jemi thash shumë të motivuar për t'ju kundërvuar këtij fenomeni kaq dramatik në Shqipëri. Unë besoj shumë që do të jemi suksesshëm, por unë them edhe një diçka tjetër. Kjo nuk është vetëm betejë e majorancës, nuk është betejë vetëm e Partisë Socialiste, nuk është vetëm betejë e deputetëve, kjo është një betejë kombëtare dhe secili duhet ta ndjejë peshën e tij në këtë betejë, çdo qytetar. Okej. Okay. Komenti fundit për ta mbyllur ciklin e korrupsionit apo të kalojmë direkt tek Inuku se është shumë e rëndësishme dhe si qytetar pikë par, pastaj si deputet, unë mendoj që është pjesë e mentalitetit pa diskutim. Do të ndaj çështja e mitmarrjes, është pjesë e një mentaliteti të krijuar dhe eksperjenca negative. Mendoj që ndërhyrje direkt në ndryshimin e shoqërisë, në perceptimin dhe në konceptimin e asaj çfarë do të thotë, pa diskutim edhe në perceptimin edhe në informimin e të gjithë njerëzve për veprën, që është një vepër e ndaluar me ligj dhe në kuptimin ligjor është edhe etik, është e paimagjinueshme. Mendoj që në këtë aspekt ne duhet të punojmë pa diskutim, duke i mëshuar shumë administratës publike pikës pari, por edhe një sensibilizimi të gjithë qytetarëve, të gjithë banorëve për dëmin që përbën, duke ngrit në një farë mënyre integritetin e shoqërisë tonë dhe në një farë mënyre duke u përafruar atyre standardeve, pasi mendoj që jemi larg standardeve të kërkuara për të qenë europian të vërtetë. Mendoj që kjo është detyra jonë qytetare, përfaqësimi jonë si deputet dhe ngritja e zërit fuqishëm në emër të kësaj për cilën ne kërkojmë të bëjmë. Okej. Okay. Kalojmë pak tek
prishja e ndërtimeve pa leje tek INUK-u, Inspektorati Ndërtimor i Urbanistik Kombëtar, edhe tek akti normativ. Keni një perceptim për çështjen në fjalë e prishjes ndërtimeve pa leje? Kryesisht është fokusuar në Vlorë, zonja Demi thot edhe me leje në këtë rast. Keni një komentuar? Unë kam një komentuar. Pritet Vivala dhe në Shkodër me kalimin e kohës. Kjo është një nga aksionet më të rëndësishme qeverisë shqiptare, sepse jo vetëm që është një veprim, por është edhe një frym. Është fryma e respektimit të ligjit, është fryma e shmangjes informalitetit, sepse në fund fund e qeveria nuk është vetëm një sekuencë veprimesh dhe aktesh, por qeverisja është një shpirt, është një marrëdhënie shpirtërore midis qytetarëve dhe pushtetarëve. Dhe unë them që për një periudhë shumë të shkurtër, qeverisja e re ka arritur të komunikoj tek gjithë aktorët shqiptar, ka arritur të komunikoj mesazhin e një lufte të pandalshme kundër informalitetit. Dhe kjo është gjëja më e mirë që kanë transmetuar këto veprime të INUK-ut, që janë veprime shumë të guximshme, veprime të shumë të specializuara. Ju e dini që është dashur që të prishen godina shumë të mëdha, të cilat kanë me lloj për llogaritje të efektit shkatrues shumë të saktë. Kjo ka treguar edhe një nivel mjaft të mirë të specialistëve tan, ka dashur një kurajo të fortë nga ana e qeverisë, nga ana e policisë, dhe këto janë akte të realizuara me shumë sukses. Besoj se mesazhi tek njerëzit ka kaluar shumë mirë. Unë njoh, kam kolegë të mi edhe universitar, të cilët shkojnë në Vlorë. Ishte para një dy javësh, ka qenë një ditë, një e diel shumë e bukur, ka qenë një diel pothuajse pranverore në mes të vjeshtës, edhe gjithë ato ndërtimet pa leje, buzdetit ishin prishur, dhe ndonë sa ja shëtitorja nuk ishte kthyer në një gjenje normale, një shëtitore e bukur bregdetare, një qyteti europian, gjithsesi ajo kishte ndjell me qindra qytetarë të Vlorës që të shëtisnin aty për të treguar dashurinë e tyre për detin, dashurinë për qytetin e tyre që po i kthehet qytetarëve, dhe këto janë akte të cilat janë shumë për të lavdruar, edhe besoj që duhet që edhe opozita të mbështesë fort, ndonse opozita aktuale është shkaktarja e këtyre ngjarjeve që nuk janë as pak të pritura, në fakt se kushdo në vendin e vet që të shohë shkatrim. Okay. Po janë shkatrime të detyruara për të sjell rindërtimin dhe rilindjen. Radikalisht kundër. Përkundrazi, deklarata juaj më sjell pak, jo sjell pak, po sjell ankth. Ankth i vërtet. Imagjinoni një Shqipëri ku ndërtimet me leje dhe pa leje. Pa leje. Mund të lexoj ligjin. Me leje, vendimin e Këshillit të Ministrave të me 39/2013, ligj, akt në ligjor, që me leje dhe pa leje. Fakti, deklarata juaj që kjo është aksioni më i mirë dhe që mund të ketë vazhdimësi, mund të këtë i pa imaginushëm, me thënë drejten. Nuk mund të i shkatrimi, i ndërtimeve pa leje, dhe me leje, zgjidhja. Mendoj që duhet, qeveria, atëherë, atë që e bën ligjin, këtë vendim qeveria, minimalisht, personalisht gjithë se cilë, dhe forca politike në qeveri minimalisht, gjithë se cilë nga ta duhet ishte tërsisht i pasur përsa i përket ngritës të zërit e asaj që unë me të vërtetë kam respektuar ligjin këto vite dhe s'kam ndërtuar pa leje. Kjo s'ka të bëj me... është çështje morale dhe çështje etike. Pikë së parë, pastaj çështja e zbatueshmërisë së ligjit. Për sa kohë që jemi në parlament, për të zbatuar ligjet dhe për të kërkuar zbatueshmërinë e ligjit, për të bërë ligje të mira. E para. E dyta, ka cenimi i shanti ligjor. Absolutisht. Unë e trajtova një herë në formën, po e trajtoj pak moralisht dhe
pak, a, sepse më pëlqen ta trajtoj në mënyrë të tillë, pa i hyrë çështjes ligjore, cënimit të drejtës së pronësisë, një pronë quhet e tillë, quhet pronë, pasuri, që në momentin që është dhënë një leje ndërtimi. Është një institucion tjetër, gjykata, është ka usë parë 2-3, po flasim që për përcakton pa leje, Fontana. Jo, atëherë më lejon e të lexoj, ta marroj dhe ta lexoj, e lexoj në ligjërat të drejta, ka marrë me vete. Që përcakton dhe për shancin më vjen, është pjesë që e njoh shumë mirë për shkak të eksperiencave të mia personale, gjithmonë me pronën, edhe me të drejtën e pronësisë në territorin e Shqipërisë. Në momentin që dikush pajiset me një lesi, një subjekt, pajiset me një leje ndërtimi, që në këtë moment ka lindur një drejt pasurore. Ha? Është drejt kushtetuese, e mbrojtur me ligj, pa hyrë pastaj cënimit që i bëhet përmes vendimit të marrë në qeverinë numër 932 të marrë në qeverinë shqiptare, të të drejtave të pushtetit vendor, të autonomisë të pushtetit vendor, po është një kategori më poshtë sa e drejta parë kushtetuese e të pasurit pronë dhe të shfrytëzimit të pronës dhe të drejtës për ta pasur atë pronë, dhe është e paimagjinueshme që një akt administrativ që në fakt as nuk është bërë ditur të paktën rasteve që janë bërë publike, me një akt proces verbal, është një letër, po ta shihni, është një letër fotokopiativ që inspektorati shkruan dhe me atë letër të mund të shkatrojnë pronën dhe s'nuk japin asnjë kopje. Unë kam parë atë letrën, e di se kam pas eksperiencat e mia. Atë letër ka inspektorati ndërtimor, dhe do të shajmë një pronë me leje, cila do qofë, ligji parashikon. Jo, ligji... këtë proces verbalin, për cilin fjalë, për cilin shkatrim e keni fjalën? Për të gjitha llojet e shkatrimit. Në rastin konkret. Në rastin konkret. Te cili ka pas proces verbal të shkruar me dorë? Ka një komunikim akt administrativ. Për cilin, se ka disa. Për të dy rastet. E keni proces verbal? Absolut, unë kam pa me sfemit, pak në Tiranë po. Dhe, që janë formatet të përcaktuara me ligje, dhe ato formatet janë, nuk janë shpikur sot, kanë qënë. Ato formatet, be cilat nuk ka rëndësi. Nuk është respektuar formati? Po imaginoni me një proces verbal të të shkatroj pronën me një vendim që ka marrë inspektori. Pronën e paligjshme. Është pronë me leje. Dhe është ka dokumentin e pronësisë për me leje. Është shtëpia ime që kam ndërtuar me leje dhe ndoshta unë asaj prone i kam mbyllur balkonin që në fakt është në kundërshtim me, po marr rastin ekstrem, në kundërshtim me lejen e ndërtimit, unë se këto parashikon ligji. Unë kam mbyllur balkonin dhe nuk ka pas respektuar lejen e ndërtimit. Pse kam mbyllur balkonin? Dhe thjesht për këtë ligji, kjo është ekstremi ligjit, i zbatishëm, do të shpjegoj. Ti apo ligjit aktual? E këtij. Se ky akoma nuk është vënë. Ky vendim është në fuqi. I çfarë datë? I cilin? 30 e keni fjalën për vendimin që ka kaluar gjykatën kushtetuese. Po. Apo jo? Po. Për unifikimin e kompetencave të inspektoratit 39/2013. Për unifikimin e kompetencave të inspektoratit ndërtimor urbanistik. Edhe prishjet e ndërtimeve apo ndonjë dy fjalë atë çfarë diu nga ky ligj, edhe çfarë më kanë shpjeguar. Unë ta lexoj, nëse unë mund ta lexoj domethënë për efekt për nota efekt një mjesë të dijes. Mund ta jo, e din, qytetarët e din më mirë se ne. Për sa kohë që prezantojmë drejtë vendimin e qeverisë ka të bëjë vetëm ky vendim qeverie i cili domethënë është sot në gjykatën kushtetuese, ka të bëjë vetëm në kalimin e kompetencave nga inspektorati lokal INUF në INUF në inspektoratin kombëtar në rastin kur inspektorati lokal nuk heziton që të zbatoj ligjin kaq dhe pjesa tjetër nuk ka të bëjë asgjë me këtë që thoni ju. Bukur shumë. Në rastin kur është dhënë një objekt i paligjshëm, ligji parashikon që për objektin ndërtuar dhe të regjistruar një pronë regjistruar ligji. Po ligji është marrë deri në fund dhe kam përshtypjen që do e kapim logjikën. Dakor. Atëherë, në qoftë se un kam ndërtuar një objekt me leje. Është kryer, është ndërtuar objekti, e kam regjistruar në hipotekë. Ligji që në momentin që jam duke ndërtuar apo në proces. Nëse inspektorati ndërtimor urbanistik kombëtar do të verifikonte paligjshmërinë apo pjesë të paligjshmërisë të zbatimit të lejes së ndërtimit apo të dhënies së lejes së ndërtimit, nuk ka asnjë të drejtë sepse janë ndalon kushtetuese, kushtetuta, që të shkojë të marrë një vendim për prishjen e objektit. Këtu bjem në kundërshtim. Pse? Automatikisht kjo është një drejtë themelore e garantuar me kushtetutë dhe në asnjë dhe në bazë të kësaj të drejte është vetëm gjykata, të gjitha shkallët që përcaktojnë se kush ka të drejtë. Dhe në rastin kur vendoset
që të shkatrohet nga gjukata gjithmonë, që të shkatrohet një objekt me leje, ka pas eksperiencat të tila edhe në Shkodër, ka qenë institucioni përgjegjës, bile kemi pasur rastin edhe të pagi të dëmshpërblimit të personave përgjegjës, apo dënime penale të personave përgjegjës, për rastin e fjalë, për të dëmshpërbluar, po, ka pasur edhe dënime. Unë bie dakord. Ju bini dakord me siç po thonë, por dënimi i marrë nga qeveria nuk thot këtë gjë. Dënimi i marrë nga qeveria thot që unë, krye inspektori, verifikoj që nuk e ka verifikuar. Sepse nuk ka një procedurë mbi bazën se cilës ai nuk e verifikon. Nuk është kjo, Altana. Atje do ta lexoj. Mirë, do ta lexoj. Po nuk do. Do ta lexoj, jo, po do ta lexoj. Është e rëndësishme. Mund ta përmendim këtë. Kam dëmtuar një shtëpi në mesin e qytetit të Shkodrës. Atë mbajmë secila pozicionin e vet. Mund ta përmendim që është fjala vetëm për ndërtimet e paligjshme, ato ndërtimet paligjshme, të cilat synojnë strategjinë e zhvillimit të territorit, që është bërë i domosdoshëm për t'u aplikuar në Shqipëri. Është një mesazh shumë i mirë për çliruar territorin shqiptar nga këto çiban që po e shkatrojnë, po shkatrojnë perspektiva turistike. I premtuat që do i legalizonin objektet pa pagesë. Sigurisht që do, absolutisht që do i legalizonin. Po, në bazë të ligjit do i shkatrojnë. Jo, jo. Aktivi vendimi i qeverisë. Do dali akti për legalizimin dhe akti për legalizimin e ka sqaruar kryeministri, besoj se ai do kaloj së shpejti në parlament dhe gjithë qytetarët do ta njohin, është krejt në përputhje me atë çfarë ne kemi premtuar në fushatën elektorale. Nuk do të preken banesat e njerëzve, të cilat janë banesat të qytetarëve në nevojë. Në zonën e mbrojtur, ajo çfarë thot ligji, edhe do marr vetëm një shembull klasik që është pushkon. Ju e keni parë se çfarë është shembulli? Është shembulli një hotel, është shembulli një do marr një shembull ekselent, përse do marr një shembull të mundshëm për të ndodhur në Shkodër. Institutet urbanistik kombëtar, qoftë dhe kryesisht, kryen inspektime dhe kur është rasti ushtron kompetencat e përcaktuara në 99 dhe 10 faqen 1 të ligjit, që shkatrimi i objekteve. Në të gjitha tash me këto, nuk do të jap një problem. Në të gjitha zonat e rëndësisë kombëtare, sipas përcaktimit të pikës 1 të këtij vendimi, si dhe pranë zonave të objekteve të cilat paraqesin karakteristika të veçanta kulturore me radhë, shëndetësore dhe mjedisi i tyre është ndëmtuar apo shkaktuar tërësisht nga zhvillimi. Dhe në këtë rast ata mund me vendimin e inukut për ndërtime pa leje ndërtimi, këtu pa diskutim që bim dakord për rastet e zonave të mbrojtura apo zonave që ku çndron problemi tek leje pra, për ta me leje ndërtimi për të realizuara me shkelje të kushteve urbanistike të lejes ndërtimit, faktikisht ligjet që ishte ligji që është në fuqi përcakton që në rastin kur vlerësohet nga institucioni vendor, për rastin që vlerësohet gjithmonë, objekti ose duhet të pritet. Kemi pasur ne shtesa katësh të ndërtimeve me leje, është kërkuar ose pritja katëve apo në rastin kur është parashikuar në planin urbanistik apo është pranuar nga plani urbanistik, në gjithmonë në sensin pozitiv për të ndërtuar edhe jo për të shkatruar, është kërkuar që institucioni përkatës të kërkojë gjobën personit që ka ndërtuar apo subjektit që ka ndërtuar. Po marr një rast specifik. Këtë gjë bën fjalë për zonat e mbrojtura me leje dhe pa leje ndërtimi. Domethënë, rasti ajo që unë më shaj fort është kjo, si mundet një institucion ekzekutiv të mund të vendosi për pronën time, është e imja, e ka me dokument pronësie, është ndërtuar, është drejtë e imja, është drejtë kushtetuese, vjen drejtori i përgjithshëm dhe ma shkatron mu me një letër, po ta shihni, është skandaloze, unë edhe, ka ndodhur dhe do ndodhi, dhe nuk ma je fare biles, për kundra zi, nuk ma deklaron, në du të fermos që e mora biles atë letur, nuk kam të drejta ankimoj, s'kam asafate kohore, sepse më shkatrohet të nesërmen, se këtë parashikon këj vendim qeveria, dhe imaginoni qëfar impakti negativ mund këtë kjo në Shqipëri nëse kjo do bëhet e vërtet, po do jetë selektive, unë këta e kuptoj shumë mirë, nëse kjo do jetë e vërtet për të gjitha objektet që pa diskutim bëhen në nështrim, janë okay. në këtë juridikcion. Okay. Kjo është shumë rëndë, dhe shtohet problematika në zonat e mbrojtura. Rastin më fantastik mund të Velipoja. Është ekselenca. Në kuptimin që aty kanë të gjitha ndërtimet pa leje, pa diskutim, pa fundësisht. Për fajtë të shtetit, jo për fajtë qytetarëve. Edhe për fajtë të njerëzve, s'duhet të shkojmë tutje, por edhe për fajtë tonin. Unë mendoj që unë më përgjithësi kur shkel vetë ligjin, pa diskutim. Unë me para. Unë kam këtë sens qytetarë që unë e para respektoj ligjin, pa diskutim që duhet të kërkoj shtetit dhe të bëj shtetit këtë gjë. Por mendoj që të gjithë ne, për sa kohë. Ju tha gjatë qeverisë së Partisë Demokratike, kjo ka ndodhur kur ishte Idi Rama kryetar bashkie. Imagjinoni që të prishën të gjitha ndërtimet pa leje kur ishte gjatë kohës që ishte kryetar. Dhe imagjinoni kanë qenë gjithë ata
pallate, apartamente të ndërtuara në Tiranë, jashtë kushteve teknike. Akoma s'ka përfunduar procedura për sa kohë ato nuk janë vlerësuar nga bashkia aktuale si objekte që duhet legalizohen, se ka raste të tilla që janë praktikisht në kundërshtim me planet urbanistike dhe kushtet urbanistike që duhet të miratohen, dhe në këto raste ne kemi pasur objekte me leje në Tiranë, për shkak të kushteve urbanistike nuk kanë kryer procedurat përkatëse për të kritikuar dhe ka pasur një sens pozitiv për ato objekte që plotësojnë kushtet që të hipotekohen. Imagjinoni të shkatërrohen. Unë nuk them të legalizohet çdo gjë që është informale. Absolutisht jo. Por që ne do t'i bëjmë gjërat me tru dhe me sensin pozitiv për të ndërtuar dhe jo për të shkatruar. Në sajt një plani, vim shko, duhet të prishim velipoj? Duhet të prishim velipoj. Sepse kemi për të bërë një shëtitore, se do bëjmë një sheshe, do bëjmë një rrugë, se do bëjmë një, do zbatojmë një plan urbanistik. Okej, hajde të vlerësojmë, kjo mund ishte një këndvështrim kritik pozitiv në emër duke respektuar të drejtat pa diskutim. Duke marrë për si për dhe përgjësit, imaginoni kostot, sidomos për objektet me leje, kostot që mund të kemi ne, qytetarët e Shqipëris, për të paguar, unë s'dua të paguaj, më vjen keq, është kostot tepër për mua, për të pagu, dhe për shpërblimin që shteti i detyrohet x personi, për objektin që i shkaktoj. A mund të kemi disa mesaje, një rastin e Velipojës, unë kam pasur rastin të teme edhe në publik, Velipoja është një rast kreti veçantë, dhe që duhet trajtuar në veçanti, unë insistoj që qytetarët e Shkodrës nuk duhet të dëmtohen në rastin e Velipojës, duhet të qetësoj qytetarët e Shkodrës dhe kushdo që na ndjek, që shkatrimi i ndërtimeve pa leje do të bëhet në zonat ku cënohet strategjia e zhvillimit, së shpejti do dali vendimi akti ligjor dhe gjithë vendimet përkatëse për legalizime, ky do të jetë një akt madhor, sepse ky proces i legalizimeve është zvarritur me vite e vite, është një nga dështimet e shtetit dhe politikës shqiptare dhe shumë shpejt me mira familje shqiptare do të kenë certifikatën e shtëpisë të tyre të legalizuar. Okej, një pyetje tjetër. Si që kemi premtuar në fushatën elektorale. Përqendruar këtu dhe jemi në 5 minutëshin e fundit për të mbyllur gjithë ciklin e pyetjeve. Ju lutem përgjigje sa më të shkurtra. Çfarë pritet në këtë proces në Shkodër, pritet të vi vala e shurtimit dhe prishjeve në Shkodër shpejt? Vala kryesore që do vinë në Shkodër do jetë vala prishjeve në Shkodër. Vala kryesore në Shkodër do jetë vala legalizimeve. Nëse meritohet. Në rastin e Shkodrës janë me qindra familje të cilat i kanë shtëpitë pa legalizuar, unë i kam takuar gjithë njerëz të shqetësuar gjatë fushatës elektorale, shumë shpejt do të kenë certifikatën e njohjes dhe të pronësisë së banesave të tyre, të njohura nga shteti, ashtu si që kemi premtuar në fushatën elektorale. Atë kërkullisht, sigurisht, aktë normativ do bjerë, dhe më kështë. Ilun, ta përfundoj. Gjukata kushtetuese, si më asyush atër do vëndosë. Jo, jo, aje është gjë tjetër fare. Aje është një gjë që jetë kompetenca i nukut për të bërë atë që i nuvi nuk do të bëjë në rastin e nërtimeve pa leje që prejtë në strategjin kombëtare të shkurit. Mos më dhe një detaje. Ju dhe të përfundojmë këtë cikl, janë tre pyetje tjera për Shkodrën. Njerëzit që na dëgjojnë. Absolut, po mirë, unë po mirë, është një njerëzve kisha dash, domethënë, që të jemi eficient. Unë nuk e ndaj ashtu. Ne mbajtëm pozicionet në lidhje me këtë pikë, koha do ta tregoj se kush ka të drejtë. Deri tash kjo është çfarë ka ndodhur, ka qenë jashtëzakonisht e mirëpritur nga qytetarët. Okej. Të vejojmë pyetjen tjetër unë. Si të doni, ja, se unë nuk jemi... Ju keni një kolege, ju keni një pronë. E dash përgjigje, Voltana. Dekor, të legalizuar, e zanë. Nuk flitet fare për... Jo, du të vendosën i gjithmonë në pozicionin e personit që ka. Unë vendosëm shpejt në pozicionin që ka. Kam të tila. Kam, i kam të zërëshëguar, i kam. I kam të tila, vehem në këtë pozicion me njëherë. Automatikisht në momentin që e lexoj... Nuk të cënon njëri pronën tuaj të legalizuar, absolutisht. Unë si kam të legalizuar, kam marrë me leje, në fakt, të gjitha në fakt. Ato që kam ndërtu pak, me leje, ndërtu dhe në respektim të ligjit, me thanë drejta, me shumë mund, edhe me shumë sakrifit, gjithmonë duke të ndërtu me respektu ligjit. E besër. Alarmi që bëjon është që nëse ky inspektori do të bënte gabim, jenë zina, jenë njerës, do të bënte gabim dhe me një akt që e mori atë dite se o zgju keq në mjes, i në njerës, ka në ultra dhe të thila. Dhe do marrë i vendim për të shemu në të objekte, për shemu objektin tem. Unë kam shemu i të tila, prandaj alarmuam, i kam personalisht, i kam familjen teme. Do merë të përsi për që ta shkatronte, të bënd të proces verbalin për familjen time.
do vinte të negesrëmen, inspektoratet dhe policia, shtetit, policia ndërtimore të shkatronin. Pa pasu në mundësit, as tanke i moj, as ta. E gjikoni ju të drejt këtë gjë, kur unë kam këtë të drejt pasurore dhe nuk më shdojnë mundësia fare është shkatruar një pronë tanë. Kjo është rasti, është identik, është identik. Këtë që thot kjo, interpretimi kësaj. Do t'ju lutesh ta lexoni me vëmendje. Gjithmonë duke vendosur në pozicionin bashkë në orën e kafes. Absolutisht, duke e vendosur në pozicionin e personit përfitues dhe të cënuar. Ju lutem janë ajo që janë mbi 400 e sa mesazhe, kërkoj mirëkuptimin tuaj, është e pamundshme për ti lexuar. Ajo që është pozitive, që është shumë e rëndësishme, është fakti që ky debat ndiqet. Po. Edhe që mendoj që kjo është shumë e rëndësishme dhe mendoj që duhet i bani shpesh për sa kohë që ne mendojmë që duhet të diskutojmë. Duhet të bëjmë shpesh, ne mund të bëjmë për natë. E rëndësishme është që ju të përgjigjeni. Jo, nuk është kjo, është debat konstruktiv në mënyrë që të zgjidhim 2, 3, 4 ato çështje që ne në fakt na shqetësojnë. Pyetet zonja Fizi, a keni informacion se çfarë do përmbaj buxheti i vitit 2014 që do miratohet në fund të këtij muaji për Shkodrën? Akoma në fundin e javës arshme, ne kemi biseduar pardje me kryeministrin, në fundin e javës arshme ai do bëj diskutime me kolegët sipas qarqeve. Siç e ka thënë kryeministri, siç është deklaruar nga qeveria, Shqipëria ndodhet në një situatë në një grope financiare dihet tashmë nga gjithë, kështu që buxheti do të jetë jo në një buxhet shumë optimist, do të jetë një buxhet i reduktuar, por do të jetë një buxhet i cili maksimalisht të ketë eficiencën maksimale, pra me sa më pak gjë të bëjmë sa më shumë. A do vazhdoj zbatimi i projekteve që janë në proces të nisura nga qeveria më përparshme, për shembull bypassi, UNAZ-a e tjerë më radhë? Thash, ndoshta mund ta lëmë për një seancë tjetër, masi të dali buxheti që të mos endemi në për amendjet e se çfarë mund ndodhi, kur na prezantoi kryeministri do ju atë regojmë, ne do insistojmë të bëjmë maksimumin e investimeve në qarkun e Shkodrës, të mbyllen investimet, bypassi në fakt është një investim shumë i diskutueshëm, unë e kam diskutuar me specialistët e drejtorisë rrugëve, ata akoma nuk kanë dhënë zgjidhjen, po të mos hyjmë në probleme teknike sot, mas dy javësh gjithçka do të jetë qartë. Unë mendoj që do të jetë mas dy javësh e qartë, por mendoj që pjesa e transparencës dhe komunikimit paraprak për atë çfarë do bëhet në nivel rajonal është detyrë e qeverisë. Është bërë më përpara dhe duhet bëhet edhe nga qeveria aktuale. Sidomos në nivel qarku dhe në nivel fillimi rajonal. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo mungon në fakt për sa kohë që ne informacionet vazhdim të marrim nga media, edhe për klasifikimin e pagës e tatimit progresive me radhë. Dhe mendoj që në këtë aspekt, kur mungon me deputetët e të njëjtës fort politike, imagjinoni me opozitën apo me të gjithë përfaqësuesit e tjerë. Drejt, po t'ju a them arsyen sepse këto nuk janë akoma precizuar, meqense nuk duhet të precizohen, Moza. Duhet të diskutohen para se të precizohen. Është gabimi, është njësoj si gabimi me armën kimike, është njësoj. Jemi në, jo, nuk është e njëjta gjë sepse këto bëhen negociata me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Dhe pa mbaruar negociatat me Fondin Monetar Ndërkombëtar, ne nuk mund të hedhim në treg një diçka që akoma nuk është Sa ta mbaroj? Një minutë. Edhe ato skema që kanë dalë për taksimin janë skema të pasakta edhe nuk është mirë që publiku të hidhen skemat pasakta, ndërkohë që skemat nuk janë precizuar akoma. Prandaj po e tregoj se pse akoma nuk ka një buxhet përfundimtar. Unë kam të drejtën ta aludoj për sa kohë që histori të tilla ne kemi pasur faktikisht në qeverinë, edhe prandaj kam të drejtën ta aludoj që të reflektoj të ti referohem asaj çfarë thot media për sa kohë që atë nuk e kam direkt në qeveria shqiptare. Megjithatë, në kuadër të transparencës ajo që meriton të thuhet është kjo që politikat makro pa diskutim diskutohen me FMN-n në kuadër të një stabiliteti dhe qëndrueshmërie ekonomike të kërkuar për Shqipërinë. Jo vetëm nga Shqipëria, por nga të gjitha institucionet ndërkombëtare dhe Bashkimi Evropian. Edhe një minutë dhe e mbylla. Ajo që në nivel rajonal, pa diskutim që konsultimi për atë çfarë është prioritare për të qytet, duhet të kryhet paraprakisht, mbrënda idesë apo një fundi makro që mund të alokohet. Ka diskutime për transfertën, ka shumë zëra, por alokime të ndryshme që nuk do të reflektojnë, unë po vepytjet për të pasur, për që në vëmendjen edhe tujen, edhe timen, edhe tonën, për atë çfarë ndodh në Shkodër. Investimet në vazhdim, transfertat respektohet ligji, pa diskutim projektet prioritare që shkojnë
30 sekonda. Ka strategjisë të zhvillimit të shkollës për qafën të shkollës. 30 sekonda. Projektet prioritare ekzistojnë, ne kemi thënë, ne kemi premtuar publikut, çështja është se sa mund të bëjmë me buxhetin e 2014-s dhe çfarë do bëhet 2015-s, 2016-s, sepse premtimet janë bërë për 4 vjet. Edhe një të fundit fare, na është garantuar nga qeveria që me të vërtetë buxheti mund të jetë noshta një 2-3 javë për arsye të negociatave me FMN-n. Më i vonuar, por qeveria na ka dhënë garancinë që do të kalojë një buxhet në parlament dhe nuk do të kalojë më 15 herë siç ka ndodhur në parlamentet e kaluara, qoftë edhe në 2012-ën, është miratuar buxheti dhe me 10 janar pa kaluar 10 ditë. Po nuk është e mirë. Kjo nuk është transparencë. Të fillosh me një buxhet dhe ta ndryshosh në. Kemi shtyrë. Do diskutojmë një herë tjetër për buxhetin, a është se që një mirë. Më mirë do të ishte me specialistët e buxhetit, pastaj se unë nuk jam specialist. Kemi shtyrë për rreth 20 minuta edicionin informativ të lajmeve. Jemi për rreth edhe pak minuta bëjmë 2 orë që jemi live. Edhe në këtë kontekst unë ju falenderoj që ndatë kohën edhe që bashkëbiseduat, mbi gjitha ju falenderoj që pranuat ftesën edhe që dolët përballë në një farë mënyre. Nga anë tjetër, ju falenderoj për qytetarinë që treguat, ndrysh për shumë debateve tjera, qoftë edhe të mëdha që janë në media tjera të mëdha, ku plas sherri, smeret asgjë veshëm, ju falenderoj shumë që çdo gjë që that, u kuptua, edhe i kishte qytetarinë në këtë mes. Faleminderit. Kështu që më bëhet të ndihmë. Unë edhe që është i detyrimi të dyjave, absolutisht. Ne, për të qenë këtu edhe është detyrim edhe kënaqësi pa diskutim për diskutuar për të gjithë mesazhet, të dashur miq, të gjithë mesazhet janë mbi 400 e sa mesazhe. U përposha të zgjedh ato më të rëndësishmit, sepse pjesa tjetër më e madhe hyn në emra, në terma konkret, në shkarkime, në emërime, ky kështu ai ashtu, të cilat nuk mund të marrin përsipër përderisa nuk janë të verifikuar, të flasin mbi baza e emrash dhe njerëzish të cilët janë shkarkuar apo janë emëruar në një farë mënyrë të papërvuar dhe përderisa nuk janë prezent. U përposhëm të flasim në parim mbi çështjet, edhe shpresoj mirë kuptimin tuaj, por një gjë, të gjitha ato mesazhe, subjekti tyre, jo numri, do i kaloj të dyja deputeteve në fjalë për të lexuar dhe për të marrë të gjitha shqetësimet apo komentet juaja për ngjarjet dhe për temat në fjalë. Edhe një gjë të fundit, sepse më pyesin në disa mesazhe të tjera se ku mund t'ju takojnë. Ka persona që kanë ardhur në mes të emisionit dhe atëherë unë personalisht Volkana do jap adresën e vet, kam zyrën e deputetit tek pranë prefekturës. Mjafton që të pyesin, do e gjen aty. Aty mund të lënë gjithë problematikën që kanë, por mund të komunikojmë edhe nëpërmjet adresës e-mail, ndoshta për një farë moshe të kaluar nuk është shumë praktike e-maili, por le të kërkojmë ndihmën fëmijëve ose nipave se është mënyra më konfidenciale dhe ne marrim atë informacionin më të mirë në këtë rrugë. Okej, zyra juaj zonë Demi? Kanë Partisë Demokratike. Që është tek gjykata apo tek rruga e gjykatës tek Don Bosco? Unë jam zakonisht premte, ditështune, ditë mërkure në rast kur nuk kemi komisione, kam adresën e e-mailit, është e bërë publike. Qëshe, është... Edhe në faqen time të Facebookot, edhe për mes Facebookot, por edhe për mes kontakteve direkta, po dhe në rrugë shpesh ndollë, do me thënë, në ndollë që të takojmë njërës, por për diskutim që shqetësimet, edhe për mes një mesajë, mi afton që ne të programojmë edhe kohën edhe mundësin për të taku për shdo shqetësim. Dakor, e mbyllim pra, ju falenderoj shumë dhe ishte kënaqësi. Ju uroj punë të mirë dhe shpresoj që atë kam besim fakt që do të na prezantoni shumë mirë në Tiranë dhe në gjithë Shqipëri. Të përpiqemi. Patjetër. Faleminderit. Mirë se dashur, ju falenderoj që na ndoqët për gjithë ato që nuk arritën ta ndjekin këtë emision ose që arritët që të vinin nga mesi i këtij emisioni, nga gjysma ti. Nesër në orën 12:30 është ritransmetimi i tij. Ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë dhe ritakojmë të martën e ardhshme.